Mirëmbrëma dhe mirë se u rikthyet në 360 gradë. Keni parasysh që gjatë periudhës gushtit dhe të korrikut keni parë gjithmonë shumë emisione 360 gradës, por kanë qenë ritransmetime, kanë pas një rë të vogël në të majtë të ekranit, por tani jemi live, jemi drejt për drejt dhe ky është emisioni i parë i emisionit pra 360 gradë live në Ora News. E kemi patur një nevojshësi të madhe për të zgjedhur temën e sotshme për të filluar bisedën. Kemi patur shumë deklarata dhe jo deklarata, se thuash bindse, dhunë, krime, vrasje, debate shterpe, debate të forta, tension politik, tendenca për një veting të politikës, pa do t'i trajtojmë këto në vijimësi. Por, se thuash, bëm një zgjedhje kundër rrymës, bëm një zgjedhje për t'u larguar disi nga optika e të përditshme për të parë pak dimensionet më të mëdha të gadishull të kujatojnë, Balkanit. Sepse ndërko ka ndohë dhe shumë gjëra tjera. Fjene vjen, kemi patur, kur mbyllëm sezonin e kaluar, goxha pritshmëri për një përfundim të marveshjes së detit midis Republikës Shqipërisë dhe Republikës Greke. U pam ministrat Kocias dhe Bushati duke kërcyre zorbën në Kretë, apo duke përqafuar me shumë intensitet në Korçë, apo pastaj i pam të takohen shumë zyrtarisht në Tiranë. Dhe u la disin harres, nuk kuptohet pse kjo gjë. Kemi patur gjithashtu një deklaratë që vjen nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili tha që e keni ndjekur besoj duhen në bërë një shkëmbim territoresh me Serbinë, si e vetë në mënyrë për të patur një stabilitet në rajon. Gjithashtu, pa kilometra nga këtu, në Maqedoninë fqinje 20% e cilve janë shqiptar etnik, do të votohet me 30 shtator, pikrisht një referendum për ndrimin e emrit të kësaj republike. Pra, do quhet ndryshe nga ç'është. Hera parë që ndodhë në historinë e Europës si me referendum ndrohet emri i një shteti. Pra, po ndodhin gjëra, ka rënë një gjumë të habitshëm marrëveshja e detit, kemi një referendum për herë të parë në Maqedoni, kemi një propozim për shkëmbim territorial në Kosovë, midis Kosovës dhe Serbisë. Pra, të thuash, dikush thotë, jo, kujdes, në qoftë se do shkojmë drejt sa rrugë, nuk është gjë tjetër vetëm se paradhoma e konfliktit të ri në Ballkan, ndoshta një konflikt i ri në Ballkan. Pra, menduam të mos merrem me konfliktet tona të përditshme të vogla të korridorëve të politikës dhe të shohim vërtet a ka realisht rrezik që Ballkani të ballkanizohet përsëri. Ky është edhe tema e emisionit, apo ballkanizohet Ballkani apo fryn era luftrash të reja. Për të folur për këtë, ka ftuar në këtë panel zotin Spartak Ngjela. Mirëmbrëma, zotin Ngjela. Mirëmbrëma. Zotin Panajot Barka, studiues dhe mik i emisionit 360 gradë. Mirëmbrëma, faleminderit që vini nga Gjirokastra, zotin Barka, dhe e vlerësoj shumë parin tuaj në studio. Ambasadorin Neso, mikun tim të vjetër, ambasador dhe njohës i mirë gjeopolitikës, një nga ekspertët për fat keq që duhet dëgjohen më mirë në debatet dhe në atë opinion bërjen, se thuash, e politikës së jashtme dhe e arsyetimit gjeopolitik në Shqipëri. Faleminderit për parin tuaj studio. Faleminderit. Për herë të parë vjen në këtë studio zoja Elena Kocaçi, mirëmbrëma zë Kocaçi. Mirëmbrëma, faleminderit. Na keni tërhequr shumë herë vëmendjen me tezat dhe studimet tuaja, ju jeni historiane dhe shumë e vëmendshme për raportin, po themi, raportin midis Shqipërisë dhe Greqisë, raportin midis si thuash sipas tezave tuaja funksionit themelues i Liro-Pellaskë të shqiptarëve që ne mendojmë që jemi trashëgimtarë të atyre. Ndoshta dhe jemi, ndoshta dhe se meritojmë të jemi, të nuk e di. Unë do të bëja pyetjen e parë, të adetoja zotit Ngjela. Zotit Ngjela, si mendoni pse ka rënë një gjumë, në thojza, kjo çështja e detit dhe që ishte përveç të tjera një rishkrim i një historie tre marrëdhënies, pak të në kështu ka thënë dhe kryeministri grek Tsipras, kështu ka thënë dhe ministri i jashtëm Bushati, po dhe Rama, midis dy vendeve të cilat kanë pasur shpeshherë tensione artificiale ose ndoshta edhe reale. Pse ky element, ndoshta futja e çështjes çame, ndoshta një porosi nga një arbitër i tretë? E para një herë që duhet të gjejmë shkakun, që ka ndodhur. Para se sa të vim të marveshja që po stipulohet tani. Nuk po stipulohet. Po stopuar. Kim the që po punon. Jo, ka stopuar, më falë. Unë kam një gjë, bëj vetë monolog. Këtu s'dua dialog.
Po, po, shumë mirë, shumë mirë. Se kjo zona jote bën dialog, unë kam vetë të monolog. Atëherë, as duhet, as më ndërpres njëri dhe as duhet të ndërpres. Ja të sopë. Atëherë, duhet gjejmë kushtin, kushti ose shkaku, ka qenë prishje e marrëveshjes. Pastaj vjen ndërtimi. Atëherë, pse u prish dhe kush e prishi? E prishte gjykata kushtetuese shqiptare. Pse? Sepse ishën të në teritori shqiptare. Atëherë, kush i dha teritori shqiptare? Saliu, Sali Berisha. Ka korupcion? Sigurisht, duhet ketë, duhet ketë. Zara ka sa duash. Pra, duhet ketë. Por, pyetja tjetër që bëhet, çfarë do të thotë det duhet lëshoj teritor Shqipëria? Kjo është teoria. Shqipëria kërkojnë të lëshoj teritor. Dhe Saliu ju dha, ju e pat. Gjykata kushtetuese arzoi. Tani, gjykata kushtetuese, si doli kundër Saliut? Një gjykoj që ishte e Saliut. Këtu fillon arsye e tretë. Ishte Washingtoni në mes. Pa tjetër. Këtë e dimë gjithë. A i mori gjithë i qojë e di. Gjithë gjykatën. Atëherë, pse? Unë kam bërë padinë, unë e kam bërë padinë, këta dini. Padinë e kam bërë unë, pa mërësishë që ata ishën të Saliut, i bërë presion këtë dhe tha, nuk e kemë brojtjen e interesit kombëtar në dokumentat e partisë të ndërë dhe t'i s'duhet marrësh pjesë në gjykatë, vajtë marrën pjesë këta. Lëvizjen e kam bërë unë. Dhe Rama me erë dhe më tha ma kërkuan. I kërë atje i thësh, që ata ta kërkuan, pa tjetër do ta bësh. Tani pse hyri politika e lartë e NATO-s ose e Washingtonit në këtë çështje, sepse Greqia ditë në Otranto. Otranto janë vetëm ne, dhe italianët, pik, ka regula politika, dhe i tani unë e kam thëmë, për këta kanë pas frikë. Dhe kjo do t'i qëndrojnë. Atëre, këtë marrëveshje po e drejtojnë pra pa ta. Se kushtë drejton këtë aji, si quhet Bushati, vërtet të mendon këtë ditë. Tani, pastaj, çfarë ka ndodhur në atë territor, si ishte historia atë territori, dhe si janë zgjeruar dhe janë ngushtuar territoret në basë ardhjës së komunizmit në Shqipëri, është një problem tjetër. Por këtu keni një letër që presidenti amerikan i dërgon Enver Hoxhës, dhe i thot, deri këtu, asnjë centim tutje nuk duhet shkosh, sepse ne do kalojmë në forcë. Apo ai s'kalojmë. Se gjithë problemi është që ai e ka quar atë vijën atje, dhe jo kot, po se ka është bërë një gjyq për kanalin e Korfuzit, dhe pyetja ishte, ku është shkatruar ajo foja fregata angleze, brëndë teritorit apo jashtë teritorit? A, këtë i fjanë për ato minat në kanalin e Korfuzit. Po, ku jashtë apo brëndë teritorit? Haga vendosi kje është brënda teritorit. Më rajku thënë këta, futë sinorin brënda teritorit, dhe mu sinorin nga. Pse? Sepse gjykata e Hagës bën këta ekspertinë që një kanë për këta sot. Certë. E unë gjykin këta. Pra, problemi që ndronë që është në qështje tilë, është këtë zgjatemi se mërzisën dhe njerëzit. Pra, ky është një interes sot, vjotëm shqiptar, po është dhe një interes amerikan. Dhe më ta do të shikojnë me drejtësi, nuk mund të shikohet më me pa drejtësi. Pse heshtin? Duan pas e heshtin se duan ekspertisë të reja, ose ajo nuk e dikë... Po, Korfuzi nuk është në Otranto? Cili? Korfuzi. Se thatë që nuk duan dalë në Greqisë në Otranto. Korfuzi është ishull grek në Otranto. Nuk është në Otranto. Otranto janë vetëm... Në dalje. Vetëm dy shtete. Janë, Otranto është gadishulli i Korfuzit, me kepin e si quajtë ajo të lutan. Ky është kanali Korfuzit. Kanali i Otrantos. Në kanalin Otrantos ka vetëm dy shtete. Në rastë se teritori do shkonte ku e dha Saliu, ka regula të topografis e cila e qonte deri atje. Se do alin atati? Dhe gjithë problemi ishte, sepse gjithë erzoja i koroneli unë. A ishte personajë i kërësor. A ishte ka vlerë komptare. Pashaj. Sepse e more ti këtu pashaj, ne kishë. Sepse pashaj, tha, këto nuk janë ishoj. Këto janë gurë, morën gurët, këtë të avinin si sinor. Gjallë që nuk ishte pranuar as në gjyqin e Hagës, par as në momentet e tjera të ekspertizët, dhe e kaluan atje, rëzoj gjukata kushtetuese, jona, nuk ka më marveshje, kur do bëhet në favorin tonës, nuk mund të cedojmë sot teritore kur ne jemi të fuqishëm. Okej, Zoti Barga,
Praktikisht mund ta bëni edhe si polemik, por nëse s'keni, mund mos e bëni, si thoshë, ka interes për të patur një tension midis Shqipërisë dhe Greqisë, sepse për shembull kemi edhe një deklaratë të Cipras, kryeministit grek, i cili thotë që në këtë marrëveshje që është marrëveshje për detin, duan të fusin nga dritare edhe çështjen Çame, po çështja Çame nuk ekziston. Pra, si thuash, në fillim pati një optimizëm për ndërtuar një marrëveshje kornisë të re, të plot, pra si thuash një paqe të qëndrueshme dhe një zgjidhje të përhershme të problemeve midis dy vendeve, por pas së pap ngeci. Shiko, si studiues, si minoritar, si gjirokastrit, në të fund nuk kanë lidhje me, mendoj, me probleme, me gjitha të. Ate që duhet të thëmë në është që, fillimisht nuk ka informacion të cilin ne duhet të gjykojmë dhe është detyra jonë për të gjykuar. Mungesa informacionin dhe është nga të dyja palët, dhe për ne palët, duhet... Që në kupto? Palët Greqisë Shqipëri. Okay. Dhe ne duhet të gjykojmë, do më thëmë, si pas hamendësimeve, ose si pas pasojave të dyta, të treta, sekundare. Unë mendoj në përgjithësi se Greqia kohë të fundit dhe konkretisht ministri jashtëm Kozhas ka tentuar që duke nisur nga realitetet e reja ose për të rimarë përsëri një rol lokomotive në Ballkan, se i takon kjo rol për shkak të pozicionit të vetë në strukturat evropiane dhe atlantike dhe roli që ka luajtur në përgjithësi. A Greqisi i përket roli lokomotivës në Ballkan? Në procese po. Çfarë e kupton me lokomotiv në këtë rast? Me lokomotiv në aspekt për të krijuar garanci, stabilitet, paqe, bashkëpunim. Rolin i cili u evidentuar në samitin e Selanikut në 2003 dhe po rievidentohet së fundmi dhe Greqia kërkon të këtë gjithë të stimulon të akoma me shumë qoftë me marveshën që arriti me Shkupin, qoftë edhe me përpjekje që ka bërë për të zgjidhur probleme në formën e një pakete me Shqipërinë. Dhe këtu besoj se është vizioni i ri i Athinës në lidhje me Ballkanin. Këtu besoj gjithashtu... Kjo që është interpretimi juaj, kjo lokomotiv, se bje që ne të jemi gjithë vagonat, do thënë. Jo, nuk thash... Vagonat nuk kanë motor, jo, nuk thash... Po të vazhdua metaforën tuaj, që se roli i lokomotivës... A, do dhe ti statusin e monologu si avokat? Jo, pasum për 4 monologi, jo unë dhe mori i igi. E kapë mesajin, po probleme është që nuk duhet të gjukuar në atë aspekt. Do më thjesht, lokomotiva, po të qeroj ndërhyrjen. Lokomotiva në këtë aspekt do thotë roli kryesor, jo rolin e lokomotivës dhe vagoneve, do më thotë. Na regu, nga useroa, po, më falë. Në plan të dytë, mua më duke se duhet të kësuar edhe iniciativa personale, zotit Kozhas, ministrit i jashtëm grek, i cili kërkonte, jo vetëm të afirmonte vetën e tij si një politikan i ri, por edhe nga ana tjetër kërkoi që të shkunte të gjitha, si thuash, të gjitha mbeturinat që ishin në Ministrinë e Jashtme lidhur me probleme të ndryshme, siç e ka deklaruar dhe vetë në Parlamentin grek. Dhe në këtë aspekt mendoj se kjo ishte përpjekja për të riparë se askush nuk besoi unë nga cilado qeveri qoftë nuk do të prishte marrëdhënien e 2000 atë marrëveshjen e detit të 2009-s për arsye nga më të ndryshme se ishte ishte lëvërdhësme për Greqinë mendon. Jo se ishte lëvërdhësme, por kishte arritur një status juridik të përcaktuar. Cili ishte status juridik? Ishte nënshkruar nga të dy qeveritë. Nëse Greqia, domethënë, nuk do të stepej dhe ta kalonte në parlament, atëre do ishte detyruar domethënë ta respektonte deri në fund atë gjë. Pse u step? Ato janë arsye të ndryshme të brendshme të Greqisë, si se studiuat pas e dini. Jo, çështjet e krizës, deficiteve të tjera, ndryshimit të shpesh të qeverisë. Apo mori parasysh vendimin e gjykatës kushtetuese shqiptare që rrëzoi. Jo, nuk besoj se mori, nuk ka asnjë drejtë. Dhe vetë dhe ministri Kozhas deklaroi së fundi, tha që është një vendim i një anshëm, i brendshëm i Shqipërisë dhe nuk na pengon. Ktu është problemi që desha të ndaloja unë, që nuk na pengon ne, thoshte, por ka një problem i brendshëm i Shqipërisë. Vendimin e gjykatës kushtetuese. Por ka një problem tjetër. Po e bën të pavlefshme ndëshkimin e marrëveshjes midis dy vendeve, apo jo? Jo, po të ishte në mënyrë të njëanshme Greqia, po pikërisht këtu do të vlerësoj, po të ishte në mënyrë të njëanshme Greqia, mund të detironte Shqipërinë pasaj që të shkonte në
në forumet ndërkombëtare. Por Greqia tha, më mirë të ndalojmë të gjithë gjejmë një gjumë mirëkuptimi, sesa që të përplaset me Shqipërinë në forumet ndërkombëtare për këtë problem. Dhe këtu tani problemi është që unë mendoj që përveç faktorëve të tretë, të cilën unë nuk besoj se janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë faktorë të tjerë periferik në rajon, ose jo periferik, ajo është çështje interpretimi, dhe mendoj që ajo që e pengon më shumë anën shqiptare në këtë marrëveshje, duke futur brenda dhe rolin e presidentit, është pikërisht kjo gjë, pikë ato vijat e kuqe, të cilat ju referuan të gjithë bashkëbisedusit nga pala shqiptare, që përbëjnë për ta vendimet e gjykatës kushtetuese. Okej, faleminderit. Doan, e odhe po qasë e timin. Oke, Eleni. Kam një farë. Lidhe me këtë qështje? Po, pikisht. Pytja është e një. Unë mendoj se... Dhe mund të fillojmë tani të jemi interaktiv. Qeveria shqiptare nuk është se, si në rastin e parë dhe në rastin e dytë, unë gjithmonë kam qenë mendimit se nuk ka qenë serioze në negocimin e marveshjes me Greqinë, në lidhje me detin, sepse gjithmonë kam bajtur, marveshjet janë bajtur fsheurazi, dhe gjithmonë marveshjet që cilat mbajan ose bisedimet, ose marveshjet kur mbajan fsheurazi, ka diçka që i fshihet publikut, dhe kur bëhet fjalë për një pasurit të tilë kombëtare, sigurisht që këto do t'jenë më transparente. Unë mendoj se, unë kam i mendim tjetër, sepse kjo marveshje pikërisht u la kur Shqipëria nuk mori statusin e vendit kandidat në qershor, do më thënë që ishte për në, sepse dera atëherë, do më thënë i duaj vota e Greqisë, ndoshta ishte edhe një lëvizje që nuk u përfundua, por u premtua se do përfundonte, kështu si që u bë edhe në rastin e marveshjes parë, ku gjykata kushtetuese cila ishte në fakt e zgjedhur nga vetë partia që ishte në pushtet e hodhi poshtë, unë mendoj se kjo ishte ndoshta edhe një lloj politike e brendshme. Në të dyja palët mendoj se nuk është se kanë lozur drejt, sepse edhe Greqia ka, në këtë rast për shembull, ka deklaruar se nuk ka një problem çam, dhe ajo që është më irrituese është se kërkon të imponoj ty tekstet e historisë sipas filozofisë dhe mentalitetit të Greqisë, kur gjithmonë tekstet e historisë bën mbi bazën e dokumenteve dhe mbi bazën e autorëve antik apo mesjetar apo modern, dhe nuk bëhen me imponim politik. Dhe ajo që është më e rëndësishme, sepse ishte një nga kërkesat që ka imponim politik. Po sepse është më imponim politik në momentin. Apo nuk kemi shteti pavarë, se mund të na imponoj politikisht. Kjo është ajo që ty ta imponon shteti tjetër, të bësh historinë, të heq shepirin, të heq çamrin, ta bësh ti si duau. Ne kemi bërë këto. Po jo, ne nuk kemi arritë marrëveshje, po është ky një është një pretendim i Greqisë. E para, e dyta, Greqia gjithmonë si mua për këtë ka ardhur shumë keq, sepse zoti Tsipras nuk mund të krahasohet me politikant e vjetër të Greqisë. Zoti Tsipras është një fat për Greqinë që e ka, sepse është modern dhe vizionar, pra është ka shkputur atë politikën tradicionale në Greqi dhe është më i përparuar dhe për këtë duhet mbështetur, por në lidhje me çështjen çame, ai mbajti një politikë të vjetër. Unë e kuptoj zotin Tsipras sepse ka një presion shumë të madh brenda Greqisë për këtë çështje, mirëpo çështja çame nuk është një çështje që i përket vetëm Greqisë, është çështje ndërkombëtare. Ne nuk kemi pasur politik zyrtare shtetërore. Është vërtet që bën një batutë që ku e ke cilësuar vet Tsipras si me origjinë albanese. Po, kishin marrë gjithë mediat. Në fakt unë pash prita dy ditë, po nga Arta është çamësh realisht fatikisht. Unë e kam thënë që Greqia nuk ka popullsi greke në kuptimin që thotë Greqia, sepse popullsia e Greqisë në momentin që Greqia u bështet, të qindë ata që luftuan ishin të qindë albanitë, tërë me fustanella, të tërë shqiptarët vajtën i vunë mbretit kurorun, aty nuk ishte një grek mes atyre, ata ishin shqiptar ortodoks. Dhe kjo është më së qartë dhe për historianët e vetë Greqisë. Me thënë të vërtetë. Mos po e teprojmë pak me këtë se mos. Jo, nuk po e teprojmë sepse këtë filozofi të re e kanë edhe vetë. Noli ka bërë një sondazh dhe thotë, do të marrë një X shumë dikush që më zgjedh një udhëheqës të kryengritës në Greqi që është grek. Ka të asnjë. E bajti një vit sondazhin në gazetë dhe asnjë nuk doli. Pra kjo dihet e ditë ato studiuesit e tyre, historianët e tyre janë më përparuar se historianta. Mua më vjen, më fal, nuk të ndërprita. Kur të mbaroj. Historianët e tyre janë më të përparuar, në fakt ta mbaroj unë, janë më të përparuar se historianët tan. Për hir të vërtetës, unë shoh ndryshime te historianët e Greqisë dhe nuk shoh te historianët e Shqipërisë që pranojnë elementin arvanit, që është shumicë se po të shikosh historianët e tyre. Po. Ju jeni historiane? Unë jam, kam arruar studimet për histori juridik, jam dhe juriste dhe shkencë politike. Bravo, ju nuk jeni e shqitur. E shqikut? E shqitur. Absolutisht jo. Janë shqitur ata, që thua ti si janë historian. Mua më dregon, kam 30 vjetë që luftoj me ta. Mirë, dakord, unë nuk jam. Nuk jeni shqitur. Ikni në institutin e historisë, në lidhje me ide, e di se nuk ju njoh, nuk ju njoh. Ikni në institutin e historisë, dhe shiko, merë defterët që ka përkëthyër, defterët turqë. Se turqë, në basi bënda pushtimim, registrante, ti e di se historiane, registrante për përpullësin. Merë registrat turqë që ka përkëthyër
Vebi, im Vebi thashë, Vegji Buaraja dhe Mëqyrim Janina, nga Osmanishtja. Është gjë interesante sepse del me tezën e Petros. Të gjithë janë, dëgjoj emrat, nga Imara dhe deri në Prevez. Dhe deri në Peloponez. Deri në Prevez. Po, dëgjoj. Do deda. Po po. Bë, e ke parë? Po po, e di. E ke parë? Do deda, gjithë deda. Të gjithë, të gjithë verior, të gjithë katolik. Të gjithë katolik. Vetëm një të dhënë agjenturore në Monopol. Një minutë zonjë. Pse nuk e votojnë ata atë? Se kur pyeta këta, unë pse s'votoj, vë dinja. Se nuk intereson se na i prishet, më fal, na i prishet qefi greqisë. Sepse pikërisht marrëdhëniet me Greqinë i kanë prishur këto të tonut me të tilla gjëra se po ti thua të vërtetën. Po kanë në libër dhe vën falsa ndërpres. Or më fal tani. Më kanë thënë se ka futur në libër. Zotria tha që nuk pranoi debat tani, bën debat të fëqe nuk pranon, o ka. Ka vetë pranon të fëqe nuk pranon debat, debatin. Le të lutem, le të bëj pyetjet, mbaroj vetëm këtë dhe e mbyll. Pyetja është historiane. Tani në 1800 Napoleon Bonaparte dërgon 1800 dërgon dy ortodoks shqiptar nga Peloponezi, Dhimo dhe Nikos Stefanopoli, që e pranojnë vetë thotë flasim shqip, kjo është gjuha jon etj etj për të bërë një studim se ku fillon Shqipëria dhe ku mbaron. 1800, ha? Kur ishte Napoleon Bonaparte në pushtet. Dhe e keni dokumenti zyrtar në Francë, e keni online po të donim frëngjisht dhe thotë Shqipëria e jugut fillon në Peloponez dhe mbaron Vlorë. Dhe Shqipëria e veriut thotë fillon Vlorë dhe mbaron Dalmaci. Dhe kjo është Shqipëria përpara 200 vjetësh. Çfarë ka ndodhur? Domi që shqiptarët për shtetin grek dhe ndodhi që Evropa shtetin shqiptar të parë që u bë Greqi ja shndroi me gjuhën teknike koine u shndroi në diçka tjetër. O vajzë, termi shqiptar sapo kishte dal në 1800. A më vjen keq, më vjen keq. Mos i ngatroj gjë, mos i ngatroj elemente. Dhe e dyta e punës. Dhe e dyta e punës. E dyta e punës, mësojeni historinë për sëmbari. Po ti thënë që në Albani ja mos të pres. Mësojeni historinë për sëmbari për arsye se ato emra që thua ti që janë katolik nga Shqipëria sot. Ortodoks. Jo katolik. Jo, ata ishin katolik. Ke gabim. Kush është katolik? Të gjithë ata që kanë zbritur në Imar nga veriu pas vdekjes së Skënderbeut, ishin katolik. Jo, nuk kanë zbritur, ata kanë qenë 1200 në Peloponez. Ai ka luftuar. Po prit më pas. Ta sqaroj pra. Ore me turqit kush luftoi në Greqi? Si? Kur erdhën turqit? Kanë luftuar vetëm shqiptarë. Në 1800 kush luftoi në Greqi? Vetëm shqiptarë. Nuk del morëm nxirr një grek aty brenda. Un dua të di më nxirr një grek të 1821 dhe 1829 që ka luftuar në Greqi. Dua një grek. Ma nxirr pra. Se të nxjerrin as grekët vet. Më fal, më fal. Po të flasim drejt. Këtu është, domethënë, në qoftë se ne do rrim vazhdimisht duke rrimar, po të gjithë bëjmë fal. Po jo, duhet ta rrimarim sepse ta fal, Alena, Alena, një më vjen keq tani. Ta japim të drejtë. Po më vjen keq. Ti the, më do të bëj një vrejtje të voçkël. Ti ke the ke diplom juridike, ke diplom politike, ke diplom historiane dhe ashtu. Po më sot të pak. Po më sot të dëgjosh ti. Po kam fjalën dhe ti po më ndërpret. Vazhdo sepse do të. Po ne kërkova fjalën dhe më dhan. Po. A dera është ja dashon. Nuk e jep atë, do të vazhdoj kjo. Po çfarë pyetje do të bëj unë? Jo, ti bën pyetje. Absolutisht ta mbaroj unë. Mbaroj atë, ha, të shkruaj kur të mbaroj. Ta mbaroj unë. Dhe këtu ka ndodhur një manipulim shumë i madh i historisë. Dhe kur momenti që Greqia ty të thot unë dua të drejta për minoritetin tim që kam në Shqipëri, që i ka të drejtat një mësues për 5 fëmijë nuk i ka asnjë në Evropë, ti duhet kërkosh respektivisht si shtet të drejta për arvanitët, të drejta për çamët ortodoks që ka atje, të drejta për çamët musliman që janë në Shqipëri dhe të drejta për shqiptarët e Shqipërisë janë 1 milion dhe të drejta për shqiptarët e Maqedonisë që përbëjnë ti mbledhësh bashkë për shumicën e popullsisë greqisë. Ku i ketë këto të drejta etnike dhe kombëtare me as i vend? Marrëdhënia të reciprocitetit nuk mund të vazhdojë. Dhe në kushtet ku kemi një gjeopolitikë të ndryshuar, Greqia të vetmin alat Ballkan ka shqiptarët. Do ta themi kur do dalim te pjesa tjetër se çfarë ndodh. Po ja. Do të keni para përgatitur atë gjë. Më thuajnë çikë. Më fal. Do bëj një pyetje. Më thuaj sa arvanitës ke pyetur ti që pranon që janë shqiptar? Un kam qenë në Livadhia dhe gjithë Livadhia ose Teba ose Thiva flasin i madh dhe i vogël shqip. Jam, e di çfarë thon, jemi çam, jemi arvanit. Vajzë, dëgjoj pyetjen. Më thuaj kush pranon që është shqiptar? Po çfarë janë ata? Që flasin shqip. Grek janë, pa më se flasin shqip. Po janë grek që flasin shqip, ha? Atë që i ka thënë Atania. Dakor. Po, se ka një. Ata janë, ata janë. Zonja, ju, mos bëni zhumuz, më fal. Kan kulturë. Zonja thon grek që flasin shqip. Një sekondë. Që flasin dhe gjuhën arvanitase. A flasin dhe shqip? Flasin dhe gjuhën arvanitase, jo që flasin shqip. Po se të vdekur di çaj shqip atë. Jo, jo, si? Të vdekur di çaj shqip. Jo, greqisht. Sa është vërtet? Më mirë nuk e di. Po si? Greqia ka 4 etni brenda, ka arvanit shumë.
shumicën, ka vle, ka turq dhe slav. Nuk ka grek si shton këta. Sepse është ndarë 3 miletet fetare dhe miletet fetare ortodox, shqiptar... Kame, tani nuk mund të, nuk mund të, nuk mund të mohojmë eksistencën e... Jo, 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 nuk ka grek si shton këta. Kjo për fletë për shqiptarë. Po më flasë që shumica e greqisë është me shqiptarë, se temi të vërte e pranojnë... Mimi, dakor, jo, shumë, fa një... Era parë që unë dëgjoj, një sekundë, era parë që dëgjoj një përpërfisim nga një studiusi Panajoti që Arbanitasi se janë grekë që flasë në Shqipë. Flasin dhe Shqipë, dhe gjunë Arbanitasi. Pa e kalujnë brez për brez pra Shqipë. Flasin gjunë Arbanitasi. E duan si gjuë, e kanë zhjedu. Jo, jo, nuk e pranojnë Shqipë ata. Mi e kanë zhjedu si gjuë, si së puna. Jo, jo, ata brënda për... Pse do flasin Shqipë ata në Shqipë? Në shtëpi, jo vetëm në shtëpi nuk flasim. Çfarë ka si gjumë? Një minutë pa, e ka si gjumë masone. Si gjumë të fshehtë që mos e marrë vesh thjerët. Ku e kanë mësuar? Se shkolla shqipe s'ka në Greqi. Pra, dëgjoj. E kanë brez pas brez. E kanë brez pas brez, por arsye se në kohën e kriqizatave, kur u shkretuan, kur u shkretuan territoret nga sëmundjet dhe nga luftrat, atëherë u vendosen dhe nga arkondët bizantin, u vendosen edhe gjitha territoret të boshatisura greke, u vendosën stratjotës që ishin arvanitasit, të cilët shqyrshin për ato gjë, të cilët në vijimësi... Stratjotës do të luftëtar. Luftëtar. Ushtar. Po, të cilët në vijim kanë marë identitetin greke dhe në këte logikë kanë ruajtur dhe gjuhën arvanitasit. Adhe, do bënë, ushtar, kaj shumë ushtar... Kaj shumë ushtar... Në regjish shqiptare kishte... Ja të dhjapë një shqiptare... Të dhjapë një shëmbull konkretën. Alipash të Pelena, thoshte që në Thesali dhe në Epir, unë dhe djemë të mi, kam 72.000 ushtar shqiptar të ardhë nga Veriu. Do në gjë... Thuaj... Me bjemra... Mirëditor. Po. Pra, 72.000 mijë ushtarë, përveç familjeve dhe... Pra këta ka populluar Greqinë e sëshme, edhe klasi Shqipë. Edhe ka asimilu dhe Grekët, që cilët mirë i Grekët. Adhe, janë shqiptarë që janë elenizuar. Se një nga dyja të një... Jo, jo, ka disa kategori. Janë arvanitasit... Ka disa kategori. Janë arvanitasit, të cilët baron vajtja e arvanitasit ose deportimin e arvanitasive diku në shekullin, do më thënë pas kriqizatave, atje më baron, kemi dyndjen tjetër të shqiptarëve përsërisht në Arvanitas, nuk termi shqiptarë thash ka dalë në fundin e shekullit 18, fillimin e shekullit 19, dhe ata ishin të cilët kanë zbritur në Epir dhe në Janin, ka zbritur me Stefan Dushanin. Në mbështetje të Stefan Dushanit, dhe atje është era e parë që shfaqen me tendenca politike. Pra nuk janë të vjetër këta. Për shumë, ajo, qësa, lagja plaka në Afinë që shumë e vjetër, lagja është plakë, nuk është plakë. është plakë, nuk është plakë. Ta ka nërë nga Stefan Dushanit këta. Jo, me jo, në flasë për ata. Apo nga... Flasë për atë në Epir, thashë për erë të parë. Për erë të parë kanë zbritur me Stefan Dushanin. Mendoj në Athinë, mos e po flasim. Jo, nuk është Athinë. Edhe sipas këtij teorie, arvanitasit na asimiluan tërë grekët dhe nuk na lanë as grek greqi. Tërë grekët u kthyen. Mirë, atë është teoria. U kuptoj që këto gjëra kanë të thella të pasuara. Ja, tani mos e zgjat mëbet se kjo është një histori që do vazhdoj, lutem. Është një histori që do vazhdoj. Do bësh episodin tim. Po po po. Jo, jo, dhe unë nuk jam në Saronca gjëra. Ose do të Saronca gjëra. Do të dëgjoj, ose do të flasim për histori. Ose do të flasim për historinë. Pyetja ime, unë jam i detyruar të jap një përgjigje. Unë them ballkanizimi i Ballkanit. Dhe në fakt, kjo mos përputhje, po themi bindje shkaq të forta mbi origjinat e popujve që qëndronin në stres të marrëdhënieve, kjo e pengon një marrëveshje, një marrëveshje. Është shumë e pengon. Po, jo, janë më vjen shumë keq. Një sekond, po, vjen shumë keq. Etnia dallon nga gjuha. Po. Kjo është aksiom. Historiavën e fillores nuk mund ta ndin këtë. Etnia del nga gjuha. Tani ja del nga gjuha. Merë emrin me ka është e lidhur me gjuhën. Gjuha është një nga pesë elemente. Jashtë gjuhës, të lutem nuk bëj unë bëj vetëm. Pra, po, më vjen keq tani. Nuk bëj dialog të lutem. Duke folur për historianët e fillor po të them që ika. Ik. Ç'pun kemë mundi? Kam punë me emisionin. Kam punë me emisionin. Pra, gjuha. Ora prap këtë. Gjuha është një nga pesë elementet që përbëjnë etnin. Gjuha që flet Greqia është teknik. Ora do të dëgjosh mua fjalën unë një ditë lemra ata të thënë se do të kujtë do të flasë. Na do të ndërpreu. Lutem të rrotë më një herë. Të rrotë më një herë. Do të ndërpreu. Po. Të rrotë më një herë. Të ndërpres njëri nuk duhet të ndërpres njëri. Patjetër. Pik. Nuk e kam fjalën. Gjuha është elementi kryesor i etnisë zotëri. Nga ajo na ndan nga të tjerë. Dim të gjuha shqipe. E dini pikpamjen
për gjuhën shqipe të universitetet më të mëdha të botës sot? A e dini? Ja. Ja u them unë. Me vjetra në botë. Do ta dëgjoni. Tani pse ndodh sot kjo? Sepse sot fuqit e mëdha që na kanë luftuar janë kthyer te ne. Po flasim në një sens politik, janë me ne, nuk ka më njerëj nga ata. Pra, çështja është, a do t'i vendosin të drejtat e shqiptarëve që i kanë shkelur këta çakej nga veriu dhe nga jugu? Do ta shikojmë. Ato kanë qenë çakej barbar që na kanë marë territoret, fëshesin dhe dëngla, thotë gjua Shqipe dhe të që Shqiparve dhe nuk është e Arvanitasve. Shqipria quhet Albani, zotri, e ditë e pa. Edhe gjua është Albaneze. Kush e ka thënë? Ju rutem, gjithë bota i thotë Albani, Shqiprizë ne jemi Albanez. Po kush e vuri emrin mu? Jo të mja ka thënë, do rishtë anja që do mbesh të flasë mua të një përgjema ata një kush e ka thënë. Gjyshë jytë, gjyshë jytë, gjyshë jytë e ka thënë pa. Tani të lutëm dhe njëherë. Kush e ka vënë emrin, se ka vënë emrin tani këta në broshkulla. Neve quhemi me Albani, zotri, Arvanitas, Arbanez, Albanez dhe Shqiptar është e njëjta gjë. Shqiptar, që ta dini ju, se nuk dini nga vjen tezi, e keni te buzuku. Gjua ka qenë Shqipe gjithmonë. Njerëzit quheshin Arvanitas. Qartë. Ka zgjidhë dhe shkenca, është kështu zonjë. Ja, ku e ka historia nënë. Edhe te buzuku, edhe te budi, edhe te Bogdani. Gjua këthot Shqip. Bile, fishta që është shumë i dhënë pas tyre, se është katolik, i thotë gjua skype, a e ke parë? Po. Pra, problemi është që ne kemi një tharmë të madhë katolik këtu, që së mund të bëjnë do të asë grek, asë gjë. Pse? Fletë shqip. Atere, është geknishtja. Cila është gjua? Gjua që, të kemi parasysh një gjë, gjua jonë që do të arruajmë me... Fanatizm. Fanatizm është geknishtja. Të gjithë filologët e mdhej sot, që japin që gjithë këto gjurë rothur kanë dalë nga Shqipja, me gegnishtë një provojnë edhe jëtatë me gegnishtë një provojnë. Por gegnishtja, do marrën të një valë, nuk bëjë dialog, të lutëm, nuk bëjë bërnolog. Pra, tani vim këtu, vim të kjo, kësë s'kam baruar. Atere, gjua në mbanë me. Këta që thonë këta Arvanitas që kam takuar unë, e disim ka thënë, e thashtë, se kënë arruar Shqipen? Si të arruar Shqipen, gjuhë e Zotit, tha. Ashtu është. A thonë kështu? Ashtu. Pra, lutën dhe njërë. Gjuhinore. Pra, gjuhinore, thatë. Pra, edhe ka të drejtë. Pra, problemi që ndronë, tani, gjdo bëhet me Shqipen, edhe me Shqiptarët, shënjët janë pozitive. Përse, gjusme në teritori që na kishë marë e morë, jemi të sakt. Dhe janë dy shtete shqiptarë në Balkan. Do t'i lënë dy shtete, apo do t'i bashkojnë? Nuk është pjesë e kësaj. Shtetet bashkojnë me luft, avokat. Aha, mirë, bashkojnë me luft. Do më t'i gjosh më tani. Era luft të vim. Pra, tani vim të teritorit, që theti. Vim të teritorit që po bizedojmë. Vete qamët që më nuk ma leta të ambaronja. Dijonë në këthejmë, zotri. Qështja qame dhe qështja e Kosovës, kanë qënë të dyat varosora, një herësht dhe njësoj. Të dyat me genocid. Genocid anti-shqiptar andej, genocid anti-shqiptar këtu, janë provuar. Pra, të dyat me genocid, të dyat kundër shqiptarve, po ju morën të keqen. Shqiptarët në bjetuar. Në qofë se shqiptarët, thot një Gjerman, nga këta albanologët, duke një okrija, nuk e di, ky Hani, në qofë se shqiptarët do mbjetojnë, atje do kthehet historia e Ballkanit. Sigurisht kanë fituar betejën. Atje do kthehet historia e Ballkanit. Tani vim, mos e zgjatin të bëj një emision tjetër të them unë Iladën dhe se ç'i mendon ti se. Ej, po ti mendon që më afër me grekishtën e vjetër, cila gjuhë? Kjo e këtyre? Kjo e këtyre para kohë për ajeri vetë si më të. Jo, no. Është jo, no. Nuk ka thënë. A kimi s'ka thënë asnjëherë para kalo. Dëgjoj me mendje, është gjua me emfazën tonë. Ata kanë tregon ç'më ndodhi në ato e lishte më një mirë. Ej, ti më një mirë, atë kanë thënë ç'më ndodhi në Fiera të Milanos. Që pashë që pashë një minutë, që pashë Antigonën. Dhe ç'më thanë gjyqtarët italianë atje? Okej. Do t'i kërkoj unë. Shiko, e para punës, mos ngatrojmë, as mos abuzojmë, as mos të ngatrojmë konceptet. Unë duhet i themi diçka, ja thashe dhe jashtë, po ja them edhe këtu. E para punës,
e generalet që kanë bërë puçin e shtetit në Greqi ishin nga Topova. Ishin topovar. Ioannidi, që është familje e njohur, ishin edhe ushtarak në Shqipëri. E dyta, kam kërkuar, pas emisionit të parë që kishim debati, kam kërkuar dhe fisi Ngjeles, rrenjë pas rrenje, ishte në Greqi dhe ishin grek. Dhe, po të them akoma, ka familje të cilët, ka familje të cilët. Daj që ke kanë në dysh tani, se është e bukur, po. Ka familje të cilët në lungjeri, në shumë familje në lungjeri, të cilët, njëjti trumë, me të njëjti mbjemën, po të është i thëmë dhe mbjemëra. Të cilët, ata që, jo, së është problem, së është... Mëmi, që se i banë mëndë? Jo, jo, i mbajmë mëndë... Se kjo është balkanizimi, më falë, më falë, unë i mbajmë mëndë, për problemë është që ato janë qështje personale, dhe unë mund të marrë të dhënat personale... Jesu me elegant, jesu me elegant. Jo, më vjen ke, të cilët, të cilët... Po, të vidim i gjë panë ka i gjë, për personat publik, për shqyë dhe mua, s'ka jetë personal, ne kemi bërë marrëveshje. Jo, me vjen ke, ata janë njerëz të zakonshëm. Ne kemi bërë marrëveshje. Ne kemi bërë njerëz të zakonshëm. Dakor. Po dhe ti që ke grek? Ata janë njerëz të zakonshëm. Unë, më fal, më fal. Ne tani kjo dihet. Edhe ai ka zakoni ai ke. Po. Më fal, ta mbaroj. Ne jemi gjithë ortodoksë. Ne jemi gjithë ortodoksë. Po më vjen keq që burdo tani. Mos e ndërpris, është e ka shëndet. Si? Po të pranojë ndonjë dokument të ka dokumenta. Po dokumenta ka, mund ka dokumenta flas. Ora ti po flet me mua, nuk po flet me mua. Ti flet me mua, ti dokumenta. Po flet për mua. Të mbaroj të dëgjoj. Të mbaroj se po i marr. Ana ot baka gjeta me origjinë greke thot pana ot baka. Fami, po jo. Jo, jo. Ana ot baka 2 pika. Niveli. Pa dalë gjeta me origjinë greke, studi. Shikon gjela. Gjela po von. Dëgjoj mua apo dëgjoj. Gjela. Tu je me flet me mua, jo për mua zotri, se po të flas un për ty. Ku të nxjera apo ja? Tani. Po mirë me lëgu. Mirë me lëgu, unë kam frikë. Unë flas me ty, jo për ty. Më vjen keq tani, do më lësh të mbaroj. Unë nuk jam një shëndar. Do më lësh të mbaroj dashur. Ti ke hedhur gur. Më shumë se po pra gur. Historia e vendit tim? Ke gur? Histori më burrë do. Ai është ti do të rregosh historinë tënde. A sotri? Jo ta gjenerës, bëj debat. Po ti më të bëj ka fjalë. Si më të bëj, ai pranon mua. Po jo, jo. Ti do të bëj Allah, ti pranon të ndej, ti bëj Allah. Po do të pranon. Ti do të bëj këtë, prandaj pas ka marrë këtë tallakun kë vjen kë jam për supë. Jo, po do të bëj. Kë vjen për supë, paguar për supë. Jo, jo, jo. A jeri vetë si do? Jo, jo, jo. Po e drejt tani. Jo, jo, e drejt tani çaj me. Se ja, se na se më. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Nuk e di. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Unë nuk jam, unë nuk jam, unë nuk jam niveli ngjeles. E di se kam një ngjelën unë. E di se kam një ngjallin unë, ke ta marrin vesh edhe shqiptar, e kam njohur një ditë në shtëpinë e Azem Ajdarit. Ishte shtrirë në qilim më të poshtë, mbante duart kështu dhe thoshte, o Azem, ku do t'ja fusim nesër? No, ba, ba, vjen ti atje, vjen ti. Dhe vazhdimisht, ka kaluar shumë personale, jo, jo, dhe kjo është rajonale, dhe abuzon, dhe abuzon, dhe abuzon, dhe abuzon, dhe abuzon, mos kalem në personale. Jo, nuk është personale. Jo, personale, se ti thet ani që, unë e di që origjina jote, vjen kështu. Ti kalove personale. Po, nuk e kalove personale. Ti kalove personale. Ti thënë atë që thua ti balkanizim, balkanizim. Dhe për të thënë edhe për të shumë familje nga shumë vende. Janë të përzier. Janë të përzier dhe ata që janë në Greqi janë grek, ata që janë në Tiranë, ata që janë në Lungjeri nuk flasin, ata që janë në Tiranë bën janë shqiptar. Po do vi kodo flasin gjithë shqip. Mirë, më dorë. Dhe e dyta. Jo, nuk duhet të abuzuar me çfarë diun. Është vërtet që shteti shqiptar nuk u mbështet siç të gjitha shtetet e tjera mbi bazën e fesë, po u mbështet mbi bazën e gjuhës shqipe. Kjo është e vërtetë. Jo mbi bazën e fesë, se fillimisht të gjitha shtetet që u krijuan pas shembjes pas të sëmurit të Bosforit, u krijuan mbi bazën e fesë dhe ishte e krishterëve. Dhe por ama, kjo nuk do të thotë që gjuha është përfaqësuese e identitetit etnik. Gjuha është vetëm një element. Është një element dhe ndërgjegja është përcaktuese dhe jo origjina në përsa i përket çështjes identitetit etnik. Ndërgjegja sipas tyre është që unë kam. Okej, jo, bani shumë gjatë do të kaloj publicitet në fal të zotit Neso. Me një do fillojmë ju, a dhe publicitet dhe kthehemi përsëri në 860°. Në nëntor të vitit 2017, ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë, Ditmir Bushati dhe Niko Kocias, u takuan në Kretë, ku folën për një agjend të hapur bisedimesh dhe ku vendin kryesore zuri marrëveshja e detit dhe heqja e ligjit të luftës. Kocias u shfaq mjaft mikpritës në këtë takim dhe optimist që në nisje të këtyre bisedimeve. Madje pas vizitës në shpellën e Zeusit në ishullin e Kretës, të dy ministrat u shfaqën duke kërcyer zorbën, një valle tradicionale e kësaj zone. Takimi i dytë i bisedimeve shqiptaro-greke të kryesuar nga dyshja Bushati-Kocias u zhvillua në Korçë në 19 deri në 21 janar 2018.
Ky takim ishte vijim i takimit që u zhvillua në Kret, ku u fol për çështje ende të pazgjidhura mes palëve. Të gjithë prisnin edhe ndonjë vallë korçare ndërmjet dy ministrave, por duket se diçka nuk funksionoi në protokollin përkatës. Ministri Bushati u shpreh se nuk kishte asgjë sekrete, pasi temat ishin thënë publikisht. Por diçka e re dhe konkrete ishte hedhur në tavolinë. Grekët folën për pronat e kishës ortodokse dhe statusin e tyre, ndërsa pala shqiptare ka kërkuar heqjen e pengesave për lëvizje në kufi drejt Greqisë të komunitetit Çam. Çështja e detit mbeti ende më e nxehta e agjendës Bushati-Kocias, për të cilën u shprehua se mund të kishte një marrëveshje brenda muajit prill të vitit 2018, por koha tregoi se ishte një premtim pa rezultat. Pas takimit në Kretë dhe Korç, ministri jashtëm grek Nikos Kocias në një intervistë për mediat vendase deklaroi se është arritur dakordësi me Shqipërinë për sa i përket vijës së kufirit detar mes dy vendeve, ku Greqia do të përfitojë nga kjo 12 milje detare. Kjo deklaratë e Kocias ngjalli mjaft reagime në skenën politike shqiptare, e padyshim tek opozita e cila e përktheu si shitje të detit. Ditmir Bushati gjatë një interviste për Zërin e Amerikës në lidhje me deklaratën e homologut të tij grek për zgjerim të ujrave territoriale nga Greqia u shpreh: Unë nuk e di se çfarë ka dashur të thotë ministri jashtëm grek, por di që i gjithë procesi bisedimeve me Greqinë udhëhiqet nga parimet e të drejtës ndërkombëtare, nga konventa mbi të drejtat e detit, nga parimet e të drejtës kushtetuese dhe legjislacionet respektive. Në 29 mars, Kocias erdhi sërish në Shqipëri, këtë herë në Tiranë, për një vizitë disa orëshe pasi presidenti i Republikës Ilir Meta i dha autorizimin për negociatat me Greqinë. Takimi u mbajt në ambientet e ministrisë së jashtme. Kësaj radhe mungoi krejtësisht ngrohtësia për qafimet e aq më tepër vallëzimi i shpenguar i dy ministrave. Kocias mësohet se i vuri kusht Bushatit para se të nisë takimin që të mos i përmendet çështja Çame. Nuk dua në takim asnjë fjalë për Çamërinë. Nëse më përmendet Çamëria, iki nga takimi, mësohet i ketë thënë Kocias ministrit Bushati. Mirpo në njoftimin zyrtar, ministria jashtme deklaron se dy palët rënë dakord për hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren për avancimin e gjetjes së zgjidhjeve për çështjet e përbashkëta, por çështja Çame nuk përmendet. Ministria jashtme greke në deklaratën e publikuar në faqen e saj zyrtare konfirmoi se takimi i Tiranës u zhvillua në një klimë konstruktive dhe bashkëpunuese ku u fol për përcaktimin e kufive detar. Në disa ditë pas këtij takimi të ftohtë dhe të tendosur, në 4 maj 2018, samiti i Selanikut mblodhi ministrat e jashtëm të brendshëm dhe të transportit të Greqisë, Shqipërisë, Maqedonisë dhe Bullgarisë. Nikos Kocias u takua me homologun shqiptar Bushati për marrëveshjen midis dy vendeve si dhe me homologun Maqedonas për çështjen e emrit zyrtar të shtetit slav. Pas takimit me Bushatin, Kocias në një postim në Twitter tha se jemi afër zgjidhjes së gjithë problemeve në marrëdhëniet tona me Shqipërinë. Në fillim të qershorit të këtij viti, ministri i jashtëm Bushati foli për një tjetër takim të tij me Kocias, por mohoi zërat se ka një presion mbi qeverinë shqiptare për mbylljen e marrëveshjes në datën 28-29 qershor. Bushati cilësoi procesin si një proces pa kthim dhe ku palët në një të ardhme jo të largët, do shkoni në një marveshje. Pas i mbylli marveshje me Maqedoninë për çështjen e emrit, Kocias u shpreh se nuk do të bënte pushime vere deri në përfundim të marveshjes me Shqipërinë, por gjatë verës nuk ndodhi asgjë për të shënuar, por vjeshta i gjeti të dy vendet ende pa një marveshje të firmosur, ndërkohë që shumica politike e Bushati humbi mbështetjen dhe besimin politik të Shpëtimit Drizit, lider të PDU-s që nuk kurseu akuzat për shitjen e çështjes Çame nga ana e qeverisë aktuale. Ndërkohë në të gjithë periudhën e negociatave për një marrëveshje të re shqiptaro-greke, trysnia e shoqërisë civile dhe politikës rriti tensionet që rëndoi akuzat ndaj përfaqësuesve të qeverisë shqiptare që, sipas tyre, kanë humbur territore shqiptare dhe i janë nështruar skemës Helene. Kocias, me deklaratat e tij të befasishme për publikun grek, por që kanë pasur jehon të madhe edhe në Shqipëri, e ka vënë disa herë në vështirësi palën shqiptare duke përgënjeshtruar deklarata dhe qëndrimet e saj zyrtare. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, apo ballkanizohet Ballkani, apo fryn era lufte të reja, lufta të reja në trojet tona. Në fakt, duke llogaritur temperaturën e lartë të debatit edhe në këtë studio, duket se ka një realitet të nëndhëshëm i cili sipas njëjës spal po del në sipërfaqe dhe dalën në sipërfaqe e kësaj të nëndhëshme e cila së thosh ngaj në standardet të reja shqipe dhe shqiptarët nuk pranohet nga fqinjët dhe kjo krijon ndoshta një konflikt kulturor, idesh, por edhe interesash. Megjithatë, doja të bëja një pyetje, por i hapen zotit ambasador Nesho, kërkoj ndjes për mungesën e gjatë debatit, megjithatë, praktikisht po hapen tre vatra. Pra kemi një marveshje detare, e cila në fakt është një marveshje kufish, pavarësisht se palët mundohen të thonë jo, është një loj gjëje, një loj i lëmpajmë, është një ratifikim, një në fakt përcaktohen kufit detar. Kufit detar kuptohet që janë dhe kufit e shelfit detar, pra janë kufit
e nëndetit, pasurie, etj. Dhe janë territore. E parë, diskutohet për ndryshimin e emrit të një shteti, siç është Maqedonia, të quhet Maqedonia Veriore, etj. Pra, kërkesë kjo e lokomotivës Elene, që u pranua nga Shkupi, u pranua dhe nga Brukseli, dhe në 30 shtator Maqedonasi do thjerën për votim. Po njëkohësisht në verë, pikërisht në kulmin e vapës, Hashim Thaçi gjeti momentin oportun që politika ditë si ishte e fjetur dhe hodhi tezat e veta me shumë forcë, bile tani ka bërë një tur, ka ardhur në Tiranë, ka shkuar në Shkup etj. Pikërisht për të forcuar tezat ne duhet shkumbim territore me Serbinë dhe se thua të mbyllim një herë mirë kufit me. Pra, ka paralajmime shumë tega për këtë se thon kufit dyshon gjithmonë me gjak. Ka dikush që thot hapet kufia kutia e Pandorës, dikush tjetër thot jo. Këto ndryshime ndoshta kryejnë ekuilibër. Mendimi juaj, pra, jemi afër luftës apo jemi afër zgjidhjes për të shmangur luftat në Ballkan, luftat e reja? Sigurisht, të gjitha kompromiset edhe veprimtaritë bëjnë që të shmangin luftën dhe të gjejnë paqen. Unë dua të tre këto kategori që thatë ju, çështja e detit me Greqinë, ndryshimi i emrit të Maqedonisë, edhe problemi i ri që po. Të gjitha duhet të ndajnë në dy kategori. Procesi i marveshjes me Greqinë është një proces që duhet vazhdonte me 22 vëndeve që janë jo vetëm fjenjë, por Shqipëria me ardhjën e demokracisë e kishte një nga partnerë strategjik natural, gjë që është pranuar nga Perëndimi që midis Italisë dhe Greqisë, interesat do të konvergjonin për të patur atë integrimin drejt boshtit euroatlantik të Shqipërisë. Një proces i me detin është sigurisht për ndarjen e shelfit kontinental, që janë interesa ekonomike të vendeve. Dhe vendet që kanë një staturë më të dukshme, si Greqia, që kanë një popullsi më të madhe, një prezencë në komitetin ndërkombëtar, sigurisht luajnë dhe krijojnë të prioritete në këto marrëveshje. Dhe këtu duam të ndalem duke nënvizuar një fakt. Çështja e delimitimit ndahet në dy proceste. Do të thonë, nga protokolli i Firencës në të 24-s nuk kishte një kufi, kishte një vizë të drejtë nga Kepi Stilos që kalonte mes për mes kanalit Korfuzit. Tani, për të bërë shelfin kontinental, sigurisht do të bëhet edhe saksimi i kufirit. Zakonisht, marveshjet që bëhen me shelfin kontinental i takojnë qeverive dhe marveshjet, po të mos kishin nga rkesa politike, si që morën në Shqipëri, që në shumë raste nga partia dhe nga Zoti Rama, morën edhe nota sensibilizuse, do të ishin marveshjet të cilat kalonin në disa stade, që gjithë vëndet e komunitetit botëror i kanë të përcaktuara në bazë të një marveshjeve ndërkomtare. Në qovë se ti nuk arin një akord, në qovë se ka devime nga këto, nuk e pranon një rapal, kalon o në zyrën e kombeve të bashkuara, o në arbitraj, ose në gjukatën e detit. U bë e til me drejt edhe avukati e tha që gjukata kushtetuse e rëzoj, por tani kemi arritur për pare një marveshje tjetër. Ate që dua të nënvizoj është që në qa raporte është Shqipëria me Greqinë? Unë mendoj që, jo vetëm nga mungesa informacionit që kemi ne për këtë çështje që është shumë madhore, sepse janë interesa ekonomike shumë të mëdha, që i vlen Shqipërisë jo sot, po edhe në shekujt e arshëm, sepse dihet që rezervat detare po janë një supliment shumë i madh edhe i tejkalojnë rezervat që mund të ketë edhe në tokë, kjo çështje duhet marrë me një seriozitet, jo me në idenë që njëra palë të shfurizoj palën tjetër për arsye të caktuara. Unë mendoj që politika... Se ndërpreu këtë eufori, ministria jashtme, politika jashtme shqiptare... Politika e jashtme shqiptare e filloj, do me thënë, me një në marrëdhëniet e Greqisë, me një defekt, mendoj unë, për arsye sepse i dha prioritetet të caktuara në Ballkan, duke krijuar pole të reja të prioriteteve politike, duke anashkaluar Greqinë. Dhe për një periudhë prej 4-5 vjeçare e blokoi këtë. Dhe doli rasti që ne kishim
si element kryesor futje në Bashkimin Evropian, si vend kandidat. Atëre shikojmë një zgjidhje tepër. Pra na shfrytzuan apo i shfrytzuam? Tani shiko, ne kërkuam që të krijonim atë dinjitetin ton. Të krijonim duke menduar që mund të përmendim Rama si Uliksi, ja, i paska në përgjithësi, në këto marrëveshje që po shikohen tani, unë shikoj disa elemente që nuk janë plotësisht të barabarta. Dhe kjo jo vetëm për fajin e Greqisë, por edhe për fajin tonë, politikës tonë, e cila kërkonte më njëherë në një periudhë të shkurtër të realizonte një marrëveshje të tillë. Dhe çfarë ndodhi? E para mungesë informacioni total nga pala shqiptare. Vetëm grekërit thoshin disa gjëra të cilat në fund të fundi preknin edhe dinjitetin e një shteti të rregull shqiptar. Për shembull, bëj nuk mund ta thot lideri i Greqisë, kryeministri i Tsipras, që neve nuk e diskutojmë fare çështjen çana. Domethënë, për seriozitetin e këtyre marrëveshjeve, duhet që pala shqiptare ta mbrojë këtë gjë. Nuk ekziston. Nuk ekziston. Domethënë, forma të tilla, pra një gjë që nuk ekziston, nuk ekziston. Radikale janë imponuese dhe nuk kanë, nuk mund të tregojnë atë që ka një barazi. E dyta, përfaqësuesit shqiptar në këtë marrëveshje thanë që atë që kërkojmë ne është një marrëveshje më e mirë se ajo që ka patur me qeverinë e Zotit Berisha. Kjo tregon që ne në një farë sensi jemi dorëzuar përpara çdo zgjidhje, e cila mund na japë disa prioritete të dukshme në vendet e kufirit territorial, edhe mund të mbasim shumë në zgjidhjen e problemit të shelfit kontinental. Çfarë kemi arritur? Për shkak grekërit pranojnë që ne shqiptarët na kanë dhënë të drejtën e 12 miljeve. Kjo është pak e tepërt, se vetë Greqia nuk e pranon 12 milje. Dhe këtu janë po si më ka thënë ministri jashtëm ose zotëri. Po jo, po dëgjoj. Ka thënë Shiko, është për një gjë. Se ka thënë, ka të drejtë. Është nuk e ka thënë Kocias. Jo, e ka thënë, po ka të drejtë. Po, po as i solucion ministri jashtëm. Ka vetë ata nuk e, ora ata kanë regjistruar. Po gjejmë tani ministri jashtëm Greqis pa përgjeshëm. Jo nuk është se ka thënë ose 12 milje detare i kemi marrë shqiptarëve. Po them, ose kemi fituar nga marrëveshje. E ka thënë që mund të jetë edhe shumë e keqe sa ajo e para. Por në mungesë të informacionit ne do të respektojmë që nuk do të themi. A mund të të bëj një pyetje? Po. A e firmosi Saliu marrëveshjen? Gjokata kushtetuese e shikon se kujt është, që po i flakën të tërë. Po. Pse ja dha 19-0? Po, jam plotësisht dakord. Janë adetar ata, nga dheu e dhanë. Ore, më vjen shumë keqë, zotri. Qetë që a ka biçak, ka marrë fund, ata e kanë marrë me forcë. Me forcë, që në kuptimin e keqë të fjallës, me kuptimin e mirë. Ju kanë dhënë garanci, ju lutëm dhe njerë, zotri. Ajo është një marrëveshje e cila e kanë në ata që drejtojnë botën. Lërëni se e zgjidhin ata. Që pëse merë një kotë? Mos u merë një kotë, sepse është ajo që thashon dhe ti e di shumë mirë që ajo është. Del në Otranto, nuk e lënë në Otranto. Shiko, jam dakord, avokat, po ka një gjë, që do dalin, se është trekënçi që përcaktojnë. Po, do dalin, Belmondës, po. Po se pikërisht kjo, shelfi kontinental, nuk mund t'i përjashtoj grekët. Do me dhënë, ajo që neve po diskutojmë këtu, nuk është se Greqia, për shembull, është një vënd që Amerika nuk e do. Tani, vetë prezidenti Trump, në marveshjet e fundit që ka bërë me Greqin, i ka rritur rolin bile. Sekretari për marrëdhëniet me Europës, Wes Mitchell, ka thënë që një nga pilarët kryesor të strategjisë mbrojtjes europiane do të jetë Greqia. Do të thonë gjërat kanë evoluar. Unë jam dakord që ka një mbikëqyrje sepse vetë amerikanët e kanë ndaluar Greqinë për për bërjen e kufirit detar që mos pranonte më shumë se 6 milje. Për arsye sepse krijonte një parregullsi në lëvizje në mesdhe, bëj i paqartuar. Ore, zotëri i nderuar, kush e rrëzoi marrëveshjen? Pik. Mirë, ndoshta unë nuk e di se kush. Po kush e pengoi tani? Dijo, po për të gjitha forcat, do të di më fort. Tani do të thua modi. Avokat, mirë, bëja pyetjes. A ka korrupsion marrëveshjen? A di ti? Po mund të ketë, po kjo mund të ketë më tepër. Ka, do ketë kjo. Nuk kanë gjën dor këta. Jo, kanë shumë. Kanë shumë sepse këta... Mirë, le t'ja lëmë kost, shikon dhe lutëm dhe njerë. Jemi në një kohë që nuk ka vlerë opinioni, duhet fakti. Fakti pra japë unë për të japë opinione.
Këta janë avukat, opinione, nuk është fakt. Gjasht, pa, nuk e lënë më shumë Amerika e ka deklaruar që Grekia të ketë 6 milje. Këta i kanë pranuar 12. Po nuk ka hapësirë për 12 milje aty. Edhe të dojë Grekia nuk ka hapësirë, sepse është territori shumë i ngushtë. Si që ka shpallur Shqipëria në kohën e monizmit, e shpallë, është çështje e brendshme çdo shteti për të shpallur domethënë. Pa diskutim, ka deri në 12 milje, por për kushtet e Greqisë, s'është në detë hapur aty. E bëhet në Greqi ka pasur vetë 12 milje. Më fal, ajo është në detë mbyllur. Greqia ka pasur edhe tendencë, bile që hapësirën ajrore ta zgjeronte sikon nga 6 milje, të kishte fitonte edhe 10 milje për të përfituar nga e drejta e kalimit të aeroplanëve. Po as këtë nuk e kanë pranuar, se bëhet e pamenaxhueshme deti mes dhe. Edhe ky është një kompromis, jam dakord me avokatin, që fuqitë e mëdhave, domos Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë në kontroll. Unë dua të them dy element kryesor. Domethënë, e para, a është kjo një marrëveshje e barabartë apo në kushtet e nevojës së Shqipërisë? Dhe tani i ka thënë që shkoni firmoseni, bëheni si ju doni dhe na sillni, duke patur shumë gjëra që un kam dyshim si kanë arritur që t'i zgjidhin të dy palës, se kanë marrë përsi për të zgjidhin çështjet e 70 vjetëve midis njëri tjetrës. Ka lidhje midis njëra tjetrës, tani që ta po? Se duat të digjë dhe opinion e avokatë në këtë gjë. Ka lidhje referendumi i Macedonisë, që bëndë në Macedoni, marvesha e ndërprer e detit tani, ndryshimi kufive në Kosovë, sepse nga ana territoriale janë shumë afër. Për mendimin tim, jo. Jo, unë dua që ju të thoni mundësisht atë që nuk lexohet, sa atë që lexohet e dim. Pa diskutim. Pra, ka një korelacion midis një, ka një. Jo, unë mendoj që apo janë të shkëputura. Janë të shkëputura dhe pandaj nuk ka një nuk ka. Çështja e Maqedonisë nuk ka një regji qendrore. Që mbrohet nga Perëndimi për arsye sepse është një shtet i cili është artificial, është tampon, por ata e mbrojnë për arsye sepse hap konfliktin në të gjithë Ballkanin. Së dyti, Maqedonia duhet për arsye sepse vetë Rusia, Federata Ruse, kërkon që mos ta lejoj të bëhet pjesë e arkitekturës mbrojtjes dhe pjesëtare NATO-s. Fale, në këtë kuptim, do të themi Maqedonia mbas 30 shtatorit. Maqedonia Veriore. Po. Pra, kemi një Maqedoni jugore që dhe ka kryeqytet Selanikun. Po. Pra, praktikisht, me anë referendumi në Maqedoni do thotë që ne jemi zgjatimi i Maqedonisë jugore, siç ta thonë edhe Voro e Pirë këtu. Do të thotë se mirë, ka diskutime të tilla, por Maqedonia ka qenë historikisht. Nuk mendoj që nuk mendoj që të jetë një skenar, ka qenë një gjeografik historik vetë. Në shpërblyerjen e Maqedonisë. Çështja e ndryshimit të kufive në mënyrë vullnetare nga liderat e Ballkanit, domethënë, marrveshja midis presidentit Vučić dhe Thaçit, kjo hapë kutin e Pandorës. Ta nuk e mbrojnë. Ja, të ftoj pak Eleni dhe avokatin, se nuk ka ta mbaroj un atë. Jo, nuk mbaroj. Nuk mua se jemi shumë vonë. Kërkoj ndje se jemi atë vetë të regatë. Do të thoja për këtë gjë. Kemi një afrim të Turqisë me Rusinë. Statu quo-ja që është sot në Ballkan është një statu quo e vendosur 200 vjet luftë Turqi-Rusi dhe u vendos nga fuqitë e mëdha, ndërsa tani statu quo që po kërkon të vendoset. Për këtë po ta trajtojmë javën tjetër. Është pikërisht një marrëveshje midis Turqisë dhe Rusisë. Unë mendoj që këto ndryshime që kërkohen midis Serbisë, jo midis Serbisë, kërkohen midis Serbisë dhe Thaçit, sepse Haradina mëse kanë parën dhe opozita shkundër, edhe këtu Shqipëri ka një element që është pro dhe kundër, e dreth andej këndej, ndërsa me sa shoh presidenti është kundër. Pra, kemi një që unë mendoj që është një ndarje influencave midis Rusisë dhe Turqisë të Ballkanit. Që është shumë e vjetër dhe shumë problematike, sepse me sa shoh unë përsëri faktori rus kërkon të dominojë në Ballkan, është një luftë midis Rusisë dhe NATO-s, që në fakt edhe për Maqedoninë mendoj se sido që të ndodhi ajo atë referendum do ta kaloj sepse i duhet për tjera, ajo realisht si koncept gjeografik është Maqedonia Veriore, se Maqedonia Jugore dhe në shekullin e 15 maqedonësh që quhet të gjithë shqiptar, s'ka pas fare as koncept grek dhe as bulgar, e ketë mërkur bua që unë e kam përkthyer me gjithë vllajin tim, kështu që aty der shumë qartë që maqedonësit ishin komplet shqiptarë dhe në atë kohë, ashtu siç ishte Greqia poshtë. Megjithatë çfarë dua të them unë? Unë dua të them që kutia, kufit të Ballkan ka ndryshuar. Kur ndryshuan? Në 1990. Jo, mos kalojmë në historicizëm. Jo, ndryshuan tani pra. Dakor, dakor. Ka ndryshuar statu quo-ja në Ballkan. Okej. Okay. Ne falenderoj me këtu. Me bombardimin që u bë Serbisë. Atë unë të themi tani ose shumë e rëndësishme kjo. Dhe në momentin që ti thua tani, unë do ndaj Kosovën, ti, kjo unë nuk besoj se është ide amerikane, ndarja e Kosovës, as ide evropiane. Po thotë ndaj Kosovës, se bëhet fjalë për një shkëmbim të jashtë. Jo, kjo është ndarje. Termi, kjo është ndarje. Është rëndësishëm. Termi është rëndësishëm. Termi është rëndësishëm. Atë flas tani. Patjetër. Nuk mund të ketë shkëmbim të territorit. Pse?
se ka një koncept juridik përpara se të vish në një moment politik. Cili është koncept juridik? Koncept juridik është lufta që tha zonja. Por po të shikoni me vëmendje, e kam thënë disa herë, dhe më rejnë të thëmë tani, lufta që është bërë, quaj e drejtë, si pas teorisë amerikane, sepse nuk kemi bërë asnjë gjë me preshtim që kemi të requr një njësi konstituente nga Jugoslavia. Është kushtetutë e vitit 1974. Kushtetutën e vitit 1974, ju nuk e dini që është. Është autonomia e gjerë e Kosovës. Si u formua autonomia e gjerë e Kosovës, Titua nuk e firmosi. Me imponimin e Richard Nixonit, prezident Amerikan, i tha, unë e dua njësi konstituente, nuk më duhet emri. Se ky i tha Titos, që nuk mund t'ja dhëm emri në Republikë, se kemi brënda këto nacionaliste. Ishte dhe Republika Shqipërisë. Nixon ishte nga avokatët më dhejtë Amerikës, ore nuk më duhet mua fare emri, tha, unë dua autonomi të gjerë, po t'jetë njësi konstituente. Do të tëtë, këtë këtë parlament, dhe edhe qeveri. Dhe vetëmja Republikë, e vetëmja krajinë, që nuk ishte Republikë, që ishte autonome, që kishte parlament, dhe qeveri, ja dha Richard, vjetër, që thonë ju s'kan lidhje këto, ja u bia unë lidhje tani, një minut, ja u bia unë lidhje tani, ma sumërzit. Atere kjo, dollën dokumenta tani, mua s'ma besuar, para 6 muaj ka dalë, thonë e Nixonit, dhe dolli dhe fjalimi Titos, si testament që tha, mua më detyruan, po unë e di ku që detyruan, digjoni me vëmëndje. Për të për një digresion, 2 miliard e gjysëm, kur e thashën këtu, ju ngeli qepi, 2 miliard e gjysëm i ka dhënë Clintoni për Kosovën, 2 miliard e gjysëm i ka dhënë Rusisë, ati Jelcinit, 2 miliard e gjysëm dolar, dorë, në dorë, e thatë tani dorë i dokumenti, dhe i thotë aji... Baga thotë 37 miliard. Pas luftës e Kosovë, pas bombardime. Mare nuk e duhet mua fare, unë thinë në moment e Clintonit me Kosovën, lutën, i ka dhënë 2.6, i thanë, nuk kam për roga, do për të luftaj, nuk kam për roga, i tha, do të arrullojë unë esër urdhërënë, i tha, FMN, do marrës 2 miliard e gjysëm. I marrë 2 miliard e gjysëm, këtu tha, kam që do të dhe ushtria. Dori dokumenti, i gjithi gjatë. E frenon të Jelcinin, se përse mori para, ta një vim këtu. Êshtë histori shumë e malë problemi shqiptarën. Dhe është stabilitet gjithë Evropës. Po, problemi ta një vjen të kjo, të kjo teritore. Të kjo është njësi konstituente. Si do t'i ndrojë teritoret kër njësia konstituente akoma nuk ka marë, është nën suzerenitet dhe nuk ka marë akoma që ta ketë të vetin sovranitetin? Nuk e ka, kush e ka mbanë sovranitetin Kosovar sot? Sovranitet në Kosovës, kush e mbanë sot? E mbanë parlamenti, jo. Ka një përqindje shumë vogël, e kanë të huajt, atëherë jenë në suzerenitet. Fakti që jenë në suzerenitet, ti duhet pa tjetët të kërkosh pavarësinë, të ndaj që du të japi a inë për mjetë asaj. Vazhdojmë, një minut. Pavarësinë, apa? Tani, për lerë le të kesh njërë, nuk je njërë, akon si shteti pavarë. Tani vim këtu, jenë në suzerenitet, tani vim këtu. Njësi konstituente është kjo. Dhe të Amerikanët tani qarë bëjnë, atë të Nixonit e përdorën në dokumentat e tyre. Nuk kemi për luftën, tha. Si qiku Kroacia, si qiku Slovenia, si qiku i dhënë të drejtën njësis konstituente, këta eqim, këta të eqim nga Jugoslavia. A i e dinte këtë, a i Miloševiqi, përndaj e bërë luftën në Kosovë, a i di qka bërë në fillima, e di si e prishë Jugoslavia, e di si e prishë Jugoslavinë, Miloševiqi. I hoqi të drejtat konstituente Kosovës. Kosovës, po. Dinte këtë, ata nuk qonë qanë kokën farë, ata farë do vemi dhe 74, se me 74 janë shkëputur ato tjerë. Në shkëputur me këtë. Oke, juridikisht e shumë. Vim të ndrimi teritoreve. Vim të ndrimi teritoreve. Po. Ndrimi teritoreve. Këtu po thot që e pëm Thaçi. Thaçi nuk ka kompetencë. Jurutëm, ju nuk jeni kështetutën. Është republik parlamentare, nuk është republik. E ka edhu si provokime. Do më t'i gjosht të një. Është republik parlamentare dhe nuk është presidenciale. Nuk e ka i të drejtën, e ka formale kërkesën. E ka një, më farën, e ka një kompetencë formale. Atere, pse fletë se janë në halë? Cili është halë? Si halë i këtyre tanëve. E ke partë janë gjithë në halë ta, janë në halë tërë ta. Nuk e ditë arritë, mund të ketë shumë njerës në halë.
Po janë hall, sepse do vendoset ligi në Shqipëri, ka marrë funda, nuk diskutohet. Pse? Sepse antikorrupsioni ka marrë kushtetutën. Antikorrupsioni ju ka marrë kushtetutën. Çka do bëjnë? S'ka nga janë bajnë. Tani vim të kjo. Te çështja e këtyre. Këta bëjnë zhurmë se duan destabilitet në Ballkanit. Nuk ka devimat e të pide jote, nuk ka destabilitet në Ballkan, në Shqipëri të paktën. Pse? Kur? Nuk mund të ketë, sepse 60%, 70% e vendeve të Ballkanit janë NATO. Si do bëhet, do bëhet lufta këtu, kur këta janë të gjithë në një... Aliancë. Në një aliancë. A jeni në vetë asinë vetë. Pra, problemi që ndronë, që janë në një aliancë, s'kanë fuqi. Se mund t'jesh në një aliancë, s'ke fuqi. Shë problem tjetër. Janë në një aliancë, s'ke fuqi. Pra, çështja është që asë një gjë nuk ka dhe vim tek, ajo, ka koneksion, midis asaj si s'ka koneksion. Midis referendumit të pavarësisë Kosovës, referendumit të shkëmbimit territorëve, po. Makedonisë. Shkëmbimit territorëve nuk ka. Mos dëgjoj njerëz që s'kan kompetencë. Si, nuk, si de, atë e mbyllën fare, nuk ekziston. Edhe bilet do të kryesoria është kjo. Kryesoria është kjo. Doli Vučići dhe tha, "Më goditi ajo, më goditi Merkeli." Tha Merkeli që s'ka, nuk mund ta ngrëm këtë problem. A tha kështu? Që zgjasni me muhabet, ore zotrin nderuar. Korrelacion e ka Merkeli në dorë problemin e. Ka një korrelacion. Këto dy shtete nuk kërkojnë të hyjnë në nuk po kërkojnë të hyjnë në Federatën Amerikane. Këta kërkojnë të hyjnë në Federatën Evropiane. E ka zonja atë, ajo është kryetësore e kësaj vendi. Nuk ka fave doli Vučići që kishte tyre, është tyre dhe tha nuk mund ta vazhdojmë me këtë muhabet. Që zgjasni më me këta, që zgjasni më me ata tanë. Tani vazhdojmë këtu. Vazhdojmë. A ka koneksion? Ka koneksion midis asaj? Ka koneksion midis referendumit në Makedoni dhe gjithë problemin shqiptar. Referendumi në Makedoni, zotri, do t'i krijoj shqiptarët forcë konstituente. Pa tjetër. Ata janë etnikë, do t'jë. Dheri tani ka qenë të me prizuar. Pa gjuhë, pa gjëra, i morin gjuhë, gjuhë një adha komunizmi. Në fakt, me gjithë ata i morë, nuk ka rëndësi. Problemi është që ata do bërë njësi konstituente. Do bëhet federatë bulgaro, shqiptare, ose jo, do t'a shikojnë me kushtetut nere. Do t'a shikojnë, mbarova, do t'a shikojnë me kushtetut nere. Sepse ka një regullë, me njerën basë referendumi do kemi një kushtetut të re. Në këtë kushtetut të re, shqiptarët atje do hanë barë, apo do dalin? Se ne kemi një fatkeqësit madhe, shiten këta tamët. Ta shiten ku do, tha Pašići në kërkjekër ministri, blejni ka, blejnë tërë, nuk diskutohet. Edhe sot këshu janë, nuk ka rëndësi, për sot ka një fenomen ndërkombëtar. A dhe e regu, fenomen ndërkombëtar, kjo është në favorim tonë, dhe ku nuk i pjot njëri farin. Ta që nuk shita. Por nuk i pjot njëri lëmdejnë. Po, telegrafis, po dhe tjallën dhe paneodit për të kalër e kamën dhe të fëllëmi ju. Pëtë e shumë interesante. Se Rama kritikoj Gjenerkin. Mos e bëj pytje. Që tha, ajo është u dhej se Gjermanista ne kemi alën e kombi tonë. Si e shpegon? Ku do të lëvizi kë? Rama morti zotri ndëruar, po të pjësësht nuk e dish do të thot kompë. Juve jeni në një halë shumë të madhë, keni kryeministër një njeri që nuk di gjë fare se që po bërë. Nuk ka zyrë. Ka mbeti midis njerëzve. Flet broshkulla. Mora një gazetarë dhe i thash, doni të adini kush është, zbardhja një ato këtë thot, këtë qikoni një sot asgjë. Ju lëdo në një. Nuk ka forca i për të thënë kompë e stërkompë. A e për mori era, tje më bleu partinë socialiste me këshu, me lejë ndërtimi dhe për esën për para. Nuk ka lidhje fare a i do destabilizim, për nuk realizohet e. Nuk realizohet. Adhe, kjo është interesant. Para se sa të fusë të reklamën, po, të ludhëm, se të kam një në heset gjatë. Jo, s'ka problem, nuk ka problem. Shiko, në 1991, kur isha deputet, vizitoj Shqiprinë një delegacion i Bashkimit Evropianë. Atër i tregu të përbashkë, sot të Bashkimit Evropian. Dhe në të hotel Dajti, me thëritën me cilësin e deputetit të Omonjes, për të diskutuar. Mi disë të kjerave, pyetja. Cili do ishte qëndrimi juaj në rrasë se Kosova do bashkojat me Shqiprin? Përgjigja i me ishte, po, nuk keme asë një kundërshtim, por kjo gjë hapë zinxhirin edhe gjitha problemeve etnike që egzistojnë në Balkanë.
Pra do të thënë bashkimin e Epirit të Jugut me Greqin. Un kaq thash, të komentoj. Më fal, nuk mund të krahasohet fare se këto nuk kupton, po jo, jo. Ne kemi unë se në Greqi popullsia greqiane ne e para. A nuk kuptove këtë? Artur, a nuk kuptove këtë? Stabiliteti i Greqisë është në Shqipëri. A nuk kuptove këtë? Po po vërtet on tani. Po pra, atë nuk kuptova për se nuk është nuk është vërtet ajo që thotë ajo tani. Do të pavarur, domethënë të vijë në OKB Kosova vetëm me një marrëveshje midis Shqipërisë të kuadrit federatës kombëtare. Tani ta mbaroi unë atë. Pa pyetur asnjë bashkëpunëtasi. Ta mbaroj, e thash këtë gjë. Do të flasim pjesën tjetër. E thash këtë gjë se opsionet për të gjitha lëvizjet ishin që në 91-shin kur ne flinim gjumë. Qartë. Në rregull. Ishin për çfarë do? Dhe e dyta. Unë them që të gjitha këto, shiko, përdoret një term. Rregullimi ose rekondicioni, rregullimi i vijës kufitare. Nuk thuhet ndrim kufish, nuk thot ndrim popullsisht, nuk thot. Çështja për të cilën diskutohet sot në Kosovë ka qenë një nga çështjet kryesore në luftën e ditë botërore. Dhe rolin kryesor e luante Gjermania dhe pastaj Anglia. Pikërisht për të njëjtin territor për të cilët vihet sot në diskutim. Dua të kaloj nga historia dhe për të thënë që po të vëmë re çështjen e deklaratave të Thaçit. Kemi dy qendrime. Thaçi kërkoi në bisedimet me Bashkimin Evropian dhe praninë amerikane. Kjo do të thotë se kemi një diferencë midis qendrimit amerikan dhe qendrimit evropian në çështjen e tezave të Publicitet. Maqedonia do të votojë në 30 shtator referendumin për marrëveshjen me Greqinë për çështjen e emrit. Pas ditën e 30 korrikut, kuvendi i Maqedonisë votoi me 68 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim modalitetet e referendumit. Qytetarët e këtij vendi do t'i përgjigjen pyetjes. A jeni për antarësimin e Maqedonisë në NATO dhe BE me pranimin e marrëveshjes me Greqinë? Opozita nuk mori pjesë në votim dhe kishte bërë të ditur se nuk mbështet referendumin. Pak ditë më parë, pas një debati maraton, Partia Opozitare Maqedonase VMRO-DPMNE mori vendimin përfundimtar për referendumin. Sipas VMRO-DPMNE-s, çdo qytetar duhet të vendosë vetë se a do të votojë dhe se si do të votojë në referendumin për emrin në 30 shtator. Dëgjoni zemrën tuaj dhe veproni si duhet, ka deklaruar kryetari VMRO-DPMNE-s Kristian Miçkovski dhe shtoi: "Në fund Maqedonia do të fitojë." Ndërsa më herët pas votimit në kuvend të modaliteteve të referendumit, kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev tha se nëse referendumi dështon, ai do të heqë dorë nga mandati si kryeministër, pasi kjo nuk kuptonte dështimin e politikave të ndjekura nga qeveria e tij. Edhe pse të ndarë për shumë çështje, partitë politike shqiptare i bashkon çështja e referendumit. Bashkimi Demokratik për Integrim, Aleanca për Shqiptarët dhe Lëvizja Besa u deklaruan një zëri në mbështetje të referendumit të 30 shtatorit. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti e ka cilësuar 30 shtatorin një moment historik që i bashkon të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, duke i bërë thirrje të gjithë komuniteteve të mos hezitojnë të votojnë për Maqedoninë Evropiane. Që referendumi të ketë sukses, duhet të votojnë mbi 50% e popullsisë që numëron rreth 1.800.000 votues. Marrëveshja me Greqinë parashëh emrin e dakordzuar me spalve Maqedonia e Veriut. Me zbatimin e marrëveshjes për emrin si nga Maqedonia, ashtu edhe nga Greqia, përfundimisht zhbllokohet procesi integrues, fillimisht me antarësimin e vendit në NATO dhe më pas me hapjen e procesit të bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Disa përpiqen të fusin nga dritarja çështjen Çame, por nuk ekziston kjo çështje. Çështjet që do të diskutohen duhet të jenë të zgjidhura mirë dhe me mençuri. Gjithashtu dëgjohen shumë zëra, disa prej tyre nuk kanë asnjë lidhje me realitetin, si për shembull pastrimi dhe mirëmbajtja e piramidave në kufirin tokësor. Disa thanë se ka të bëjë me një përcaktim të ri të kufive, por ky proces nuk ka asnjë lidhje me këtë gjë. Negociatat me Shqipërinë janë çështje të vështira, por bisedimet janë në klim pozitive. Greqia mbështet hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë, me kusht që Shqipëria të përmbush angazhimet e veta. Shumë nga këto premtime janë prej vitit 2009, si zonat bregdetare, librat shkollor dhe ndryshimet e tyre, varrezat dhe të drejtat e minoritetit grek. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, praktikisht kemi këtë temë që e shikoni poshtë aty në ekranin tuaj, apo balkanizohet, pra Ballkani, është një përplasje e qëllit fjalës balkanizim në shekullin e kaluar, do thoshte sherrë për çdo prua, për çdo emër, për çdo maj mali, për çdo cep. Pra praktikisht Ballkani hyri dhe u bë i famshëm në mënyrë të trishtuar për
atentatin e Sarajevës të vitin 1914, të cili ndezi fitiljen përfundimtar të luftës parë botërore. Në fakt, po të marrësh një bilancë të luftrash, Ballkani ka qenë toka më e luftuar e Europës në shekullin e 20. Dy luftra ballkanike, lufta parë botërore sigurisht në Kuriz, ka qenë vijë ndarëse e forcave aleate dhe atyre të qendrës të bllokut që thuaj. Njëkohësisht ka patur dhe lufta të tjera për shkëmbime territore, për pastrime etnike e të tjera të plot luftën e dytë botërore. E pra luftën e Kosovës në vitin 1999, që prapë se prapë ishte një luftë, një luftë shumë e fortë. Luftën e Bosnjës gjithashtu, luftën midis Kroacisë dhe Serbisë, e cila ishte e shkurtër, po ishte përsëri luftë. Pra një zonë tepër e përgjakur, tepër e luftuar. Normalisht neve po flasim për marrëveshjen e detit, po flasim për ndryshimin e territoreve që kërkon presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në Kosovë, për referendumin që kemi në së shpejti Maqedoni për ndryshimin e emrit të këtij vendi, një gjë e parë që ndodh, asnjëherë nuk kam dëgjuar historikë me referendum të ndrohet emri një shteti, kjo tregon se ky është një shtet me të vërtet hibrid dhe shumë hibrid. Pra, edhe gjitha kjo pyetja kryesore, kemi afër luftën apo kemi, si thua, afër ndoshta spiralën e fundit për të gjetur zgjidhjen përpara një lufte e cila mund të fillojë në vatra të caktuar dhe pastaj merr një konfigurim tjetër. Avokati Ngjela është kundër kësaj këtij provokimi, thotë që praktikisht ka një regji qendrore që nuk mund ta lejojë. Ka dy gjë, ka dy gjëra njëherë që duhet kur jam unë këtu. Po kur je ti sigurisht. Gati shoq ballkanik nuk ka. Një minutë lutem. Ky quhet ja, shikoj që kam historianën. Ky quhet gatishulli lirik. Ballkanike e quajtën kundër nesh. 100 vjet ka që. Tani mbajni më se çuna tekstin historisë. Kur jam unë këtu, nuk po duhet më unë. Ai keni pas statuset e mia, unë them gatishulli i lirik. Tani nuk kam mendoj mbajni atë tani emri me emri zotëri është në emri është simbol. Qartë. Simbol. Është simbolik. Deri tani Maqedonia do të shpjegoj mirë. Deri tani Maqedonia juridikisht nuk ka emër. Si dëgjojni si e ka emrin Maqedonia. Republika ishte Republika Jugoslave Maqedonisë, nuk mund të ketë emër të tillë. E lutem. Prandaj ju pëlqen, s'ju pëlqen, këtu ka një crescendo dhe janë shqiptarët që i vendosin atje. Pavarësisht që shqiptarët atje kanë blerë, por nuk kanë rëndësi. Problemi jo të gjithë. Tani vim këtu. Çështja është që referendumi i tyre duhet të fitojë. Ne presim të fitoj. Do fitoj, s'do fitoj, nuk na duhet. Okay, por ajo që the ti, që del një e veriut dhe një e jugut, mund të ketë një prapasken. Prit, dalë mërë. Si, prit. Por federata është shqiptaro bulgare. Mbaje mend këtë, regjistroje aty. Po, mi, mi, pas referendumit, atje do keni federatë shqiptaro bulgare. Çdo bëj federata shqiptare, pastaj punë e saj. Dakor. Çdo bëj shteti i pavarur i Kosovës, ja e tha historiania, punë shtetit pavarur i Kosovës për hyrje OKB. Tani problemi që ndron që për sa i përket luftës, ta mbyllun, nuk mund të ketë luftë në Ballkan, brenda Ballkanasve, sepse janë të gjithë në një aliancë, në një sistem. Dakor. Por do ketë invazion nga jashtë, na i trego se cili është. Luftë greko-turke ka pasur dy herë. Le të ketë Çipra, le të ketë. Me dy vëllezërtarë NATO-s prapo, bie teza. Nëse turku do të ikë nga NATO, bie teza, si duke qenë antar NATO-s nuk ka luftë. Luftë të shkurtër të tamponuar ka pasur në Çipro. Si se lejon? Neni po ka pasur më zonë tani tani të flasim. Ka pasur, ora janë vrarë njerëz, dakor. Mirë, mirë, jep. Atë unë doja të njoftoj. Mund të largohet precedent. Mund të largohet. Është ke drejtë. Është precedent. Komitati turku mund të largohet nga NATO, kujdes. Është precedent zonë tani të lutem se pse dhe incident në Tiranë midis Greqisë dhe 96-ën përsëri nuk ishte. Po pra dy vend antarë NATO-s, pa nuk është çudi. Ka incident ato po. Dakor. Unë do doja që tisha ashtu si thoni ju, që s'ka rrezik. Napoleon Bonaparte na ka thënë, "Largon felagje." Ja prezantoi. Prezantoi. Mendimin tim për këtë, unë nuk thosha vetëm kaq që ne ai vajti kërkoi, ai vajti kërkoi faktorin shqiptar në Ballkan e kemi faktorin që ka vendosur ekuilibrin midis fuqive të mëdha para 100 vjetësh. Çi do thot? Gjithë këto luftat përgjakshme, ballkanike,
Dhe lufta parbotrore janë bërë thjesht vetëm për të zhvatë territoret shqiptare. Kjo është në një luftë e egër, agresive, jo, është e vërtetë. Nuk mund tani lufta parbotrore. Lufta parbotrore ka qenë luftë franco Gjermane, të lutem, dhe angleze, mos... Luftë, filloj një luftë midis konflikt Austri-Serbi, që ishte një luftë konflikti... Da, o se pagadim në një... Fajt, bidjom, Elena, Elena, gjëtë, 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 Eleni, do qëndrojmë në emisionet të tjera, në këto detaje, unë jam vetë historian, do da qëndrojmë të lutë. Juri, këtë nuk e te mund, e thon studiusit, preludi luftës parë botërore Shqipëria me Serbinë. Po, sepse ishte nuk e mështë. Austro-Hungaria, Austro-Hungaria me Rusit, të lutëm, për andër Rusit. Po, pra, po, kishim armeshje, nese, Sarajeva nuk ka qenë akoma, nuk ka qenë njërë si... Unë duat të them, duat të dalë të pyetja jo të ta përfunduar. Për ta përfunduar, do thoja, që do të ketë lëvizje të brëndshme në Balkan, do të ketë. Po që do të ketë luftë balkanike, nuk do të ketë. Nuk tha një luftë balkanike, nuk tha një të parashikojmë, tha të analizojmë. Po lëvizje të brëndshme, unë nuk kërkova, nuk uftova të parashikojmë, do të ketë atje ku ato shtete kanë shkelu të drejtate shqiptarve. Dhe me liqë dërgomtar, sot ka ardhe drejta që si Greqia, Macedonia, Serbia dhe Malizi, të japi të gjithë të drejta shqiptarve. Dhe kjo do tjetë. Do tjetë një luft që shqiptarët fitojnë të drejta. Pavarësisht sepse janë në teritoret e shteteve që u morën në mënyrë të pa drejtë. Kjo do tjetë ajo që do tjetë fokusë i politikës tonë, në që se ka mund. Në lidhje me bashkimi Shqipëri-Kosovë, nuk e pengon asgjë. Sepse nuk të pengon të ajo... Do të abetë kytje më vete pak më vonë. Unë do jatë njoftoja bëjtë ti tani mund të vish para të arsyet të justifikushme, të cilat nuk po i cilësojmë këtu. Arsyet se ftova Sazanin, se Sazani është duke e ka mbaruar një libër i cili është një libër denoncues me fakte për çështjen e marrëveshjes së drejtë midis Shqipërisë dhe Greqisë, i cili libri do dalin në botim dhe ndoshta kohën e parë do ta kemi në 360 gradë. Sazani është një mik i emisionit 360 gradë, megjithatë Sazat kërkoi ndjesë, i kisha dhënë fjalën barkës më parë që ndërpreva. Para publicitetit, ko a ikën shumë shpet në 360 gradë, nuk është fajim, me njërë mas bargës, do t'japë mundësin të bësha të ekspozen tënde në lidhe me librin dhe në lidhe me faktet e reja që ti sjell për marveshen shqiptaro-greke të shethfit detar. Oke, zëllë i barga. Pra, duke... Je 360 gradë i lirë, thuash gjitha me dimetua për gjithë që au fangë. Jo... Doa të thëmë këtë gjithë që në vazhdim të idesë që parashtrova, unë mendoj se kemi në fakt, në Balkan, në këto momente, kemi një risjellje të konflikteve të vjetra midis interesave të fuqive të mëdha. Tani, në qoftë se fuqit e mëdha... Qa në kuptoj me fuqit e mëdha? E pra, atë dhe kuptoj. Fuqit e mëdha tani kuptoj që kanë marrë një konfiguracion krejt tjetër me ato që njihën ne tradicionalisht nga historia dhe në shekullet 19, kryesisht dhe në fillim të shekullet 20. Cilat janë fuqit e mëdha? Fuqit e mëdha janë interesat e shtetet bashkuarat Amerikës, janë bashkim evropian, Rusia, dhe kërkon në të gjithë këtë, si tu ashtë, pejsaj, të penetroj për interesat dhe veta, Turqia dhe të shprej dhe bëhet, si pas me ndimit tim, interpret i këtyre përplasjeve me distyre për interesat dhe ndryshme, jo vetëm në Balkan, por dhe me gjerë. Tani, do jetë faktori shqiptar, as do jetë faktori shqiptar, kjo është një... Pra ti Turqine e përlogaritë se një faktor të rëndësishëm që kryon tërmete, pa themi gjopolitike. Jo, nuk e thash kështu, thash të kundërtën, thash të kundërtën që Turqia kërkon, ose vëndet të ndryshme kërkojnë që në përmjet Turqis të ekspozojnë dhe të ekspozojnë problemet që kanë midis tyre. Për shembull, dim përplasjen e shtetet bashkuarët Amerikës me Turqinë. Ndërkohë, kemi deklaratën e Merkelit, që tha që ne, dhe të Francës, nga tjetër, që tha që ne duhet të ndihmojmë Turqinë, thotë. Pse e tha Merkeli këtë? Fundi ka një interes ekonomik, janë 37 miliard euro në vit që qarkullojnë në midis Turqisë dhe Gjermanisë. Se janë 5 milion turqë në Gjermani. Tjetër faktoraj. Tjetër faktoraj. Pastaj, kemi deklaratën e Macronit, që konsideroj si dishepull i Trumpit dhe shtëpisë së bardhë, që tha që duhet të heqim strategjin, të atërheqim strategjin e sigurimit evropian nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të krijojmë një strategi, një platformë strategike mbrojtëse ose të sigurisë tonën, dhe vuri për herë të parë në historinë e bashkimit evropian faktorin Rusi
bashkëpunimi strategjik me Rusinë në këtë fushë, në fushën e sigurimit. Pra, dhe po të shikojmë këto element që di sa po i shtrove, ose me të cilën ngritë emisioni, shikojmë, në Kosovë kemi një qëndrim amerikan, duket, shprehet deklaron Thaçi, që thotë që duhet të vinë në bisedime dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra qysë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kemi me Bashkimin Evropian për çështjen e Kosovës, kemi një qëndrim të përbashkët midis Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përsa i përket emrit të ri të Shkupit, të gjithë thonë që të dalin në votim, edhe Shqipëria mbështet pikërisht këtë gjë, dhe të gjitha faktorët e tjera do të kemi edhe përmirësimin çuditërisht të marrëdhënieve midis Turqisë dhe Greqisë, dhe kohë të fundit ose ditët të fundit kemi një përplasje të çuditshme midis Rusisë dhe Turqisë dhe një afrim të Rusisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë kontekst zhvillohen edhe këto lëvizjet e brendshme. Jo, ato oscilacionet. Oscilacionet janë domethënë. Ja të ti nuk më bëre pyetje, unë do të them mendimin tim. Unë mendoj që referendumi që po bëhet në Maqedoni është referendum që për cilin ka bën veton Republika Greke dhe Athinë dhe është një sukses i diplomacisë greke në Ballkan. Kaq. Jo, Maqedonia Veriore, Maqedonia Jugore. Shiko, ai është një problem, ai është një problem tjetër. Një fjalë. Ai është një problem tjetër, domethënë, ky është balli i qoftë, ne ka mbush mend, ne ka splat trurin gjithë se kanë vënë aty. Jeni për Maqedoninë Veriore dhe për integrimin në Bashkimin Evropian. Si domethënë, po e votuat këtu që Maqedoninë Veriore do të nuk e heq veton Greqia. Këtu qëndron. Këtu qëndron. Më fal, më fal. Këtu qëndron. Këtu qëndron domethënë suksesi i kësaj çështje. I lokomotivës. Nëse jo, jo, i çështën në përgjithësi. Të në për çështjen e shtetit të Shkupit. Pra, cilës se përmend as Maqedoninë Shkupi i madh. Je papa, je. Moment që për të hequr jo, jo, kosa ka një emër të gjatë. Je eksakt. Tani, cili është suksesi? Në qoftë se atje do të ndodh pra një ndrim emri dhe me përkrahjen jo të Greqisë, por të Bashkimit Evropian dhe të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, atëre ky shtet i ri ose me emër të ri, çfarë do të ndodh? Krijon një stabilitet dhe përfshirja e tij në aleancën e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, çfarë lë jashtë dyerve Rusin. E kupta. Dakor. Pra, ky është, mendoj unë, ky është problemi në atë gjë. Ndërsa unë kam një diçka tani që nuk duhet patur, domethënë, në këto përplasje që kemi që nga një ran vendosin për shembull popujt ose shqiptarët, siç tha zonja Kocati, dhe nga ana tjetër vendosin fuqitë të mëdha. Dhe nga ana tjetër duhet fillimisht duhet të hedhur poshtë Çabeji, Thengjilli, qendrimi i historisë së Akademisë së Shtetit Shqiptar dhe të tjera që përhapja e shqiptarëve në Ballkan ndodhi në përkrahje dhe në ndikimin, ju thash shembullin Ali Pashës, në ndikimin e perandorisë otomane. Mos i futemi fara për kësaj çështje, sepse kjo shqiptar në Ballkan. Prandaj them, jo, e bëra vretjen me këtë që interesat e fuqive të mëdha, më fal. Interesat e fuqive të mëdha. Ka qenë historian, nuk e di se. Ka qenë gjyqtar. Nuk e di. Çabej, dakor, po. Çabej nuk ka qenë historian, ka qenë etnolog, s'ka tjetër Shqipëria mbi atë pas. Por të mos dhënë emrat e tjerë që të ngacmoj familjen. Shumë të mirë nga pasionat. Nga së përfarë. Shiko të anim. Problemi shtrojët që... Baba, s'ka qënë dakor me Çabejin asnjëherë, ti e di besa. Po pa tjetë. Ndrejk. Jo, po se tani... Thash për aspekt që është etnologike. Nuk ka qënë dakor... Se nuk ka njërë historinë që gjithë edhe historia, edhe historia e akademisë shkencëve të Shqipërisë, të të njëzit e pisë të Çabej, Thengjilli, Duka, dhe sot kemi akademi fare. Okej, të kërkoj ndjes. Pra, dhe hap Sazanin se ka pak. Dakor, të flas jam Maroko, nuk kam prap, do themi prap, do themi prap. Sazan. A dhe pse se ku ishim ne se mora vesh? Pse duhet ta bëj, pse të erdhi ngacmimi, fal, lutem Eleni. Pse të erdhi ngacmimi për ta shkruar këtë libër dhe çfarë do të na thuat, çfarë alarmi përmban ky libër? Si inxhinier, si aktivist. Para një ngacmimi për të shkruar në gjuhën shqipe, sepse për çështje të mëdha, bile edhe për çështje mesatare, shqiptarët akuzohen që kanë shkruar shumë pak. Bile thuhet që në 1878, kur vaden te Bismarku, grupi i madh Abdul Frashi me shok, edhe i thonë që keni drejt ai, ne e dimë ta që Shqipëria, jo ashtu si tha zoti Barka që Shqipëria nga shqiptarët nga 1800 drejt. Geografike ka thënë Bismarck. Po, ajo mase nuk është e vërtetë, nuk është zyrtare, po zyrtare është jo që juve ose serbët kanë sjell male me libra, pavarësisht se dihet se kur erdhën dhe pavarësisht se shqiptarët kanë 25.000 vjet këtu. Sepse është vërtetuar që një fosil i sotshëm 25.000 vjeçar është baras me një kafk fosili e një arbanitasit,
me një kafk fosili Dardani dhe një kafk fosili shqiptarësh. Janë barabarta. Në ADN, qarkullim gjaku, pra, dhe nuk është vërtetuar kur që shqiptarët janë të ardhur. Kur? Edhe ata që i kanë thënë janë tërhequr, bile gjithë ata që në shekullin e 19 flisin që shqiptarët janë të ardhur, janë enda cakë, gjuha shqipe është një gjuhë çobanësh, ata u çuditëshin gjermanët si ka mundësi ky popull që jeton në male të ketë një kanun, një drejt vjetër doksore ose zakonore që ja kalon ligjeve të Hagës sot. Dhe sot, zhej, më në shikon si të lutem, sot është futur në mod se si gjerman, japonez, frances apo austriak apo edhe të tjerë institucionet të Suedis, Norvegjisë e tjera, janë futur në garë që të zbirojnë kanunin apo drejtë në vjetë zakonore, e cila është një drejtë naturore, dhe këtë popo... Po më kalohet pak nga tema, se libri e ke për shelfin detar. Pra, ku vjen ke libri dhe shqishë shkruen pak, dhe unë këtë ma ka, e kam ndjeshur këtë libra dhe mi, ku Dora Disja vetë ajo bi gjikaj, dhe thoshte nga Epiri, nga Qamëria, dhe thoshte që si ka mundësi këtë popull që lufton shumë të shkuaj kaq pak. Dhe unë e kam si busull dhe gjë që për shumë qështje që unë ari e bëj doktrin duke lexua njerë të tjerët, pasë nda e kthejnë doktrinë, pasë si punë e asaj që gishtat, kur diti bjesh pianos, gishtat duhen vetë. Pa, kur vinë mendimet të qarta, bim ke rasit deti që thonë ju, edhe mendimet u shkojtë në shumë shpejt, por ndërkohë që të vija ke mendimi 2-3 muaj që shkojtë a librin, tani këto 3 muaj dhe fundit, mu deshë shumë kohë kuptoja, e qua e të vështirë pa mundur, si kur kufitet detit ishim pronë e generalve, e admiralve, e njerëzve ushtarak, dhe rastësisht në kur bëra 3 vjet shkollë juridike dhe në bachelor mbrojta pikërisht kufitet e detit. Dhe në 2 vjet master shkencor, përsëri mbrojta kufitet e detit me të madhin profesor Xenofon Krisafin, mësova shumë nga ai, por ndërkohë edhe u qartësova vetë. Dhe fillova fillimisht me artikull se çpasuri nën toksore fshihet në këmbët e patkojit Korfuz Himar apo Korfuz Sarand Bosh. Këtë fatim shan si inxhinier projektues geolog që kam punuar 22 vjet në Institutin e Naftës dhe kam punuar dhe me tuajt me deti kur shteti i atëshëm në viteve 92-2002 kërkonte si oponent grupet e Institutit të Naftës ku unë punoja. Dhe përgjigjësuar detin dhe më del që zona detare pikërisht në të patkuar Korfuz Himar dhe pikërisht ku bëhet ndarja e detit, vetëm se ne njohim pjesën tonë Sarand edhe pak më në Perëndim. Ndërsa pala greke një pjesën tonë, sepse i bëri profilin sismik edhe njëherë nga komaritë e huaja dhe një pjesën tonë në pjesën e saj. Pra, nën këmbët e shtratit kontinental, që quhet shtrat kontinental, ne kemi një pasuri që mund të jetë e barabartë me vendburimet që ne kemi Sarand, Delvin, Dashovic, linja e parë, pastaj vjen linja e dytë që është Visok, Marinis, Patosi etj. Etj. Dhe linja e tretë që është jo Brezi Berati që kemi ne linjën e Palikeshit e Dumrës që janë zbuluara rishtas, edhe që mund të jenë prodhime nafte në të kaluar, në të ardhmen më të aftë. Pra, nuk ka asnjë ndryshim ky brez i Korfuzit nga ato që ne kemi naftë në Sere. Kjo ishte ambicia e parë. Avash avash kuptoja që ora un kam bërë shkollë juridike, pse mos i futem problemeve që kur e kombinon inxhinieria pjesën juridike del një punë shumë e pjekur. Pra, mendimi inxhinierik del i konceptuar dhe me kornizë edhe ligjore. Dhe kuptova që nuk ishte shumë e vështirë. Dhe kuptova që deti deri në vitet 1700 ka qenë deti lirë. Portugezët, spanjollët kalonin nga imperatori në imperatori, bile të parë fare, sidomos detin e Mezeut e kanë pasur Arbanita si në shtetin megjithëse nuk ishte shtet grek atëherë, po që para Greqisë specia i idiotët, gjeneralët më të mëdhenj. Ajsa flitë shqip deri në 1970. Gjitha urdhat dhe komandat e gjuhës ushtarake, militare, janë pikërisht shqip sot. Kiku 1700, ra perandoria veneciane dhe kaloi ndarja e detit, kaloi me disë perandorive Austri, Turqi, Itali, Rusi, sepse lufta që tha zonja Helen, që ka shumë drejti, Adriatiku, mba në dalja në Adriatikës, Betea, 7 supu vëqive të mla të Europës, që cilin si ka mundësi, që këtë popull që banë i futur në male, si do një ju mereti, i pa kulturuar, pa edukata, dhe gje pa edukati që ka fustanele më të bugur në botë, ka kafkë më të bugur në botë, gjurë më të bugur në botë, adi gje edhi që banë atë edhi, dhe si ka mundësi që eruajti këtë pretjet Adriatik. Vim ke periula 1913-1916, ku kemi të bëjmë me një ndarje, ku që nga e oko 13 dhe në vitet 2008-2009, ka qenë një ndarje apsirë territoriale të përcaktuar në mënyrë konvencionale, deti jonë shtetëror, ose sovereniteti jonë në pjesën tonë pendimore, dhe sovereniteti i arqipelagut shqiptar grek, me anë Korfuzit, dhe i paman, ka qenë një kujdes
e shkëqyer, po s'kishin dalë konceptet e konventës Montego Bay, ose të unë losi që është United Nations Law of the Sea. Dhe nuk ishin dalë konceptet që shefi detar, dhe i pari që futi shefi detar, ishte Trumani. A i dha, qa e shef detar dhe i, nga 0 metrë o thetësi, dhe i 200 metrë dhe i, e sovranitet amerikan dhe i. Mi për atyre që londe që të jetë se 200 mile, 300 mile largë, sepse është shef kontinental pasiv. Dhe shef le pasiv, ti, shef e shumë gjatë. Nga oqan, e nësak, ne kemi të ngusht, edhe shumë shtetë e kishin ngusht. Dhe që mund, kur deli koncepti shef kontinental, që është se cia 0-200 metra, pasaj e vjen shpati, pasaj e pasaj. Inxinjer, na e shpegove dhe një vend, pa di që ka rëndësi. Po e rëndë më prajo, po ti se në prepe, po që të mirë më nërë. Do të le njëri librin pasaj. Jo me joti, po unë nuk i bëj për të pikrish, libri, doli, dhe ajo që e shqecimi. Dhe shqecimi është kjo, që mua më jërdi shumë keqë, që libri është në potim, sepse unë kësha menduar që gjeta dhe një person sponsor, e falenderoj sponsor e dhja i kushësht, që të dalin rreth 1000 kopje dhe edhe libra do t'i falja këtë gjithë ta që janë sot në qeverisë që kanë dorë. Komisioni, Ministrija jashtme, Ministrija brëndshme, Ministrija e burimeve natyrore, minerave, apo energjetikës e tjere tjere. Dhe t'i falja të, mi po mësova që para 5 ditësht, është arritur të përpilohet një draft të gjimnezhës, se të kam iktu e 50 vjetë sa jemi bashkë, edhe më vjen edhe shumë keq me fjalë, edhe shumë rëndë, se është përgatitur një draft i cili ka shkuar në palën greke, drafti është tamëm referendumi që sapo kanë shpallu ata si thelbë me Maqedoninë, që referendumi është, ato të kjojtë apjo, që shteti Maqedonia Veriore dhe pjesa e dytë është... Se ka shpallë Greqia, thot pano, dhe ka shpallë Maqedonia vetë. Ajo është lojë, po pëse edhe këtës që po temur dhe shpallë Greqia. Ajo është për të mbrojtë në tërësë e vëta. Ajo është, ti do vjeshtë në referendumi, tha shteti pala greke 6 muaj e përparë. Me veto, me veto. Me këto dy kushte. Që do bësh me Maqedoninë Veriore, emrin, do bësh edhe atë termin që do të fusin e në Europë. Edhe kene këshu është ati. Po një fjallë të mirë, di. Po një fjallë gjoja të mirë për të futur mot në Europë. Ose du në farë futemi në Europë. Letë ma e të rinë ato të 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 me institucione, ushtarake, institucione gjeologie, institucione geografie, institucione historie. Nuk ka shkuar në parlament, Mosungot. Si? Nuk ka shkuar në parlament. Jo, nuk ka shkuar në parlament, ka shkuar draftin në partë në grekë. Dhe kjo draft tani, që janë përshtirë, nuk e pranojnë në djafa. Presari, kërë zoti avokatin në ruaj, kërë bërët, ajo, draftet në janë presari. Kërë presari i ka lënë formë finale, mund të bëjnë një korrigjim të lehtë. Por, momenti që edhe një mëndisë të lutëm... Pra qatë keqe ka kjo drafti? Drafti ka... është shqipje. është shantash, pra shantash. është shqipje. Zotro... Shqipje, teritore shqiptare, ujë... Po, shantash, nuk është shumë bitë të kësaj. Pala shqiptare ja përcoli palën greke. Pala shqiptare, do të është shantash. Në ndarën e kufive me shtetin italian, u kualifikuan, u specializuan, kishe dhe gjësi teritori dhe u ndarën në mënyrë perfekte. Por regla që janë me shtetin italian, apo me disë shtetit grek dhe shtetit italian, nuk janë me shtetin grek dhe shtetit shqiptar. Pra, në qofë se ishulli othënoj, shqip, ishulli fanari, deri para 100 vjetërsi, gjitha emët e ishove, deri 1926, në kohën e Korfuzit, në incidentit Korfuzit, gjithë se emët e ishove, roto, palere 100 vjetë për para, po deri para, sa i bje në 26, 70 vjetë për para, gjithë emët e ishove, emra shqiptarësh. Që të rëgonë, që dhe dheu, thot i madhi Eduard Liri, ku bën një pikturë që nxjerr dhe ishtin o të erikus o të thënoj për balë i marës, e dhe thot dheu, thot e predominate dhe si thot, dheu dominon deti, kur e ka i marë a borshi, palasa ka për balë erikusën, atër e dheu historikisht e ka dominuar deti. Dhe ku dhimit e të ndarje tani, që janë ndarje me Soria, Më se ka për që... Jo, më, unë qesh. Unë qesh. Po ti qesh atë duarë, po ti mund qesh atë duarë. E së ndretatime të qesh më duarë. A kemi një plan dysh apo s'kemi këtu të të kram të isë? Edhe mund qesh, po s'qesh do të me... Po jo, më qesh. Me mendimet e i profesorit, nuk qesh do. Po një keqë. Po ne kemi 24 vjetë që duhemi të gjerë. Po mirë, më e ka... 24 vjetë. S'ke tja në skamarën. Bile edhe një person si zodi Panevot Barga, unë jam grek taj. Po kur të djova të uaj, këtë të vesheja taj, kur të djova taj, Valla i dha i, 20 minuta i shte. Ajde njëre të që do të një majtore. Dim ke... Shuja këta që kemë një rrëve. E këto e këto e bëjnë një qeshtë. Po qeshtë, po qeshtë. Po qeshtë, po ma si ka rrëve qeshtë. Mose, e qeshtë është misorë. Atere, në regu, pa tjetë misorë, do dalë. Atere, dim ke kjo, që një ishu, për shemë, kur ne, ore, imaginodhi, urat e brëndshme shqiptare të bërë me ligjë 2001 në 2008, para se të bëjë pala greke të bjeri draftet e saj, apo sudimet e saj, ky ligj për urat zbërshme, apo urat teritorial, ky ligj në Shqipëri fshihet në 2008. Po që se quani rasi, adet ta gjurmojmë.
Dhe sot ne jemi me një konvent të Montego Bay, që është unë losi që thash, të cilin ne kemi ratifikuar në 2003-in, para grek, e cila ka vendosur 6 milit e ta, se Montego Bay e ka, ose unë losi e ka, se Montego Bay është vëndi ku është mbajtur në Gjamajkë. Dhe në detaj, su, kja dora e... Detaj, që dora e Sazanit. E ka patur 6 milit detare distancën për të vendosur kufirin e sajt sovranitetin në depë. Si kundër e ka dhe Turku sot. Dhe sot e bën 12 milit detare, por nuk e bën nga ishulli i palëvizshëm që është Korfuzi, i cili është densitet, i cili është gravitet, i cili është popullsi, i cili është histori, i cili është qytet, apo qytet. E bën ato ishull të vegjël, mbajnë sa më shumë. I cili vetë ishull i thonoj, është 22 km larg bregut verior, apo kepit më verior të Korfuzit, dhe në bazë të kërkon dhe që i ta bëjnë matjen, dhe ka bërë këtë matje, jo kërkon, pra, ka bërë këtë matje, pikrish, kryrë në ratë jonë, pra, e ka bërë të madhe nga ishtu i othën, po, do të vjen Sazanti, do të vjen Sazanti, do të vjen aty për balë Karaburunit, ti fusi dhe i tërthore aty në Dragoti, të marri dhe ato me vare Dragotështi, të dali dhe në Gramosti, edhe pas 10 vjetërsh, kur ti eshti 20 vjetërsh, një politik tjetër ti, që kjo pjesë ka qenë njona, e morëm ne, e kishëm ne, na e morëm, po e marim prapës në atakon. Kjo është që dhe avokati, shite këta tanët. Ky është libri pra, sepse Kondiciano, kër i thoshtë e duqës, kujdes me shqiptarë ta se duan lirin shumë dhej. Nga vjetë e emri i lirë, dhej, e duan lirin dhej. Mirë po i thotë, Kondiciano janë me zërtet, dhe kujdes i ma duhet bërda, por tha do gjej dhej, i po gjej dhej dhej, do t'i gjej dy veta dhej. Edhe gjithë dy veta deputet që miratuan pushtimin fashis të Shqipërisë. Pra, qartë, janë detyruar të kanë publicitetin në shtëpi. Gjithmonë gjendën dy veta. Ka shumë volum për të folur, ka nevojë për 30 ditë. Ti thon këto gjëra. Atë, Elen, kërkoj të ta fillojmë me ty. Falë, të kishe një gjë telegrafisht? Jo, tani po them, kam bërë mbaruam të përfaqe. Jo, do të fusë reklam, nuk mos kemi mbaruar. Po mirë në rregull. Okej, publicitet. Respektojmë reklam. Disa përpiqen të fusin nga dritarja çështjen çame, por nuk ekziston kjo çështje. Çështjet që do të diskutohen duhet të jenë të zgjidhura mirë dhe me mençuri. Gjithashtu dëgjohen shumë zëra, disa prej tyre nuk kanë asnjë lidhje me realitetin, si për shembull pastrimi dhe mirëmbajtja e piramidave në kufirin tokësor. Disa thanë se ka të bëjë me një përcaktim të ri të kufive, por ky proces nuk ka asnjë lidhje me këtë gjë. Negociatat me Shqipërinë janë çështje të vështira, por bisedimet janë në klim pozitive. Greqia mbështet hapin e negociatave të antarësimit për Shqipërinë, me kusht që Shqipëria të përmbush angazhimet e veta. Shumë nga këto premtime janë prej vitit 2009, si zonat bregdetare, librat shkollor dhe ndryshimet e tyre, varrezat dhe të drejtat e minoritetit grek. Rikthehemi përsëri te qytetet 60 gradë, apo ballkanizohet Ballkani, apo fryn era lufta, apo jo. Megjithatë, debati është më i tendosur kur ka publicitet se sa kur janë kampanjë. Kjo është e mirë. Eleni. Atëherë, praktikisht kemi një denoncim që bëri që është përmbajtja e librit që po bën do votoi Sazani, për sa i përket si atë për të dhënë një përgjigje me që vendosëm një korrelacion midis referendumit në Maqedoni, ndoshta edhe ndryshimit territorëve në, do të thonë shkëmbim territorëve në Kosovë, por dhe rënje në gjumë, në fjetje të thellë të marrëveshjes detit, e cila u pompua sikur do mbaronte për para verës, në që se mbani mënd dhe pante dhe... Pas statusit përfundoj, pas taj pikrisht. Nuk u përmend më. Okej, okay. Atëherë tani, cilë është interpretimi jotë për këtë? Në që ofse do tjetë një marrëveshje me, si thosh, me kushte dhe me shantash, unë mendoj se Shqipëria nuk duhet absolutisht ta votoj një marrëveshje tillë, nëse do ishte për referendum, më mirë që ne ta çojmë në gjykatë. Ne mendojmë që mund të shkojmë në referendum kjo. Ta çojmë në gjykatë ndërkombëtare do të zgjidhet çështja. Marrëveshja do të shkojë në referendum mendon? Në qoftë se do të shkonte, unë nuk jam dakord të shkojmë me këtë që ne do të hyjmë në BE, sepse tek e fundit unë nuk dua të hyj fare në BE nëse unë mbas territor dhe pasuri. Për çfarë më duhet? A ke për referendum në Maqedoni? Jo edhe për Shqipërinë, nëse do vihesh një kush Shqipërisë që unë të mbas territor për të hyrë në BE, unë nuk e dua. Ky është shantazh. Sepse askujt nuk i vjen kushtet të tilla. Më dhe cilit vend, ashtu patëm edhe probleme me Malinezinë. Do të hyjmë, do të marrim vizat dhe i çuan gjithë ato territoria dhan Malizi. Si përfundim, ajo vendosesh pavarësisht asaj. Apo në rastin tani që kërkojmë të hyjmë në OKB, o burrat i lëm Serbisë veriun e Kosovës. Kto janë tendenca shantazhiste të turpshme që asnjë politikan në asnjë vend të botës nuk ja bën popullit vet. Dhe në rastin ton, nëse ka një kusht të till, për të hyrë në BE, kur mos hyft Shqipëria në BE? Asnjëherë. Nëse ka humbur territor Shqipëria, dhe shqiptarët në Ballkan nuk ka humbur asnjë vend në botë. Kështu që në këtë aspekt ne nuk duhet lozim me çështjet e territorit. Shqipëria ka probleme të tjera.
të cilat, në qovë se ne do këshim gritur ekonomin dhe do këshim pas një dignitet kombëtar dhe në do këshim një klasë politike jo të korruptuar, se kemi klasë politike ne Kosova dhe një pjesë shqiptarëve të Maqedonisë më të korruptuar në botë, ne sot do të ishim, nuk do të kishim nevoj fare për të bëjë, sepse një bashkimi tregut me disë Shqipërisë dhe Kosovës, nuk do të kishte ty nevojë fare sepse nga ana ekonomike ti me Kosovën ke 10 fishin e burimeve që ka Gjermania për frym. Që do të thotë se ti nuk është se nuk ke pasuri, po ti nuk ke një administrator politik që këtë pasuri ta menaxhojë për të mirën e popullit tënd, po ke një administrator politik që këtë pasuri e ka çuar me koncesion drejtin paditur dhe ti e shoh edhe për ditë edhe sot vendosja 3 fish e taksës rrugën e kombit, që është një papërgjegjshmëri e lartë politike sepse tek e fundit shqiptarët pra tatohen dy herë, madje të ardhurat mbledhen 10 fishi asaj që është nevoja për të mbajtur rrugët. Dhe kjo është përsëri një papërgjegjshmëri, jo papërgjegjshmëri, këtu shkon për te papërgjegjshmërisë dhe ne nuk kemi probleme me fqinjit, problemin e kemi brenda vetes radhëpars, sepse ne nuk kemi klasë politike dinjitoze që të ditë negociojmë me fqinjit dhe të ditë mbrojë interesin kombëtar. Të rrotë dhe shkurt, klasa politike shqiptare në rajonin e Ballkanit nuk ditë mbrojë interesin kombëtar. Në mosish për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në mosish për faktin që faktori shqiptar në Ballkan është mbajtësi i stabilitetit lindje perëndim midis slavëve dhe botës latine apo gjermanike, midis lindjes muslimane dhe ortodoksisë dhe katolicizmit, ti duhet të dish një gjë që këtu do të kishe sigurisht situata nuk do të ishte kaq në qetësi. Por për faktin sepse ne i duhemi Evropës dhe më gjerë, ne kemi këtë stabilitet. Ky shqiptarët ose politikanët shqiptar po të kishin ditur, ta kishin shfrytzuar pozitën e tyre gjeografike, ne sot, edhe ato historike, ne sot do të ishim një nga vendet më të zhvilluara në Ballkan. Por nuk kanë ditë, sepse gjithë kjo pasuri është vënë në funksion të një oligarkie shumë të vogël në Shqipëri. Shitje. Po, është vënë gjithë pasuria kombëtare në funksion ty të ka marrë fund biznesi i madh në Shqipëri, ty të ka marrë fund ekonomia. Unë nuk e kuptoj si biznes do bëja se, një. Po e hapim, dakord. Mirë, dakord, unë po them që problemi jon është i klasë politike të brendshme. Do të bëj pak paraoni pas ta avokatin dhe me Greqin, okay. Edhe me Serbin. Okej. Okay. Kjo është. Paraot. Shiko, vura rreth tani dhe më erdhi një mendim duke dëgjuar. Kur dhe duke mbështetur pak a shumë edhe idenë që tha zonja Kocaçi. Kur shqiptarët flasin midis tyre dhe brenda tyre, shajnë aq shumë veten e tyre. Sa që nuk e thot më asnjë huaj, asnjë huaj, asnjë njerëz dashakëqës atë. Kur vjen puna, kur dëgjojnë një diçka që e thot një huaj, atëre bashkohen dhe i sulën atij. Dhe kjo çon atë tjetrën që kjo çfarë tregon? Kjo tregon nga pikpamja filozofike tregon atë gjë që kur nuk krijon dot vlera të qëndrueshme, nuk e di, nuk dua të hyj arsyeve të cilat shumë mirë i tha zonja Kocaçi, nuk kam ndonjë kundërshtim. Kur nuk krijon vlera, atëherë çfarë kërkon? Kërkon të ti kundërvihesh. Dhe unë mendoj se pikërisht mbi këtë bazë mbështetet edhe ajo kërkesa për të gjetur një pole si në kohën e perandorisë turke, dhe në kohën e Enver Hoxhës, dhe në periudhën e Zogës së Gush, pole për të kundërshtuar. Dhe pole për të kundërshtuar veten. Atë mëkatet tona duan të kalojnë tjerë. Ta mbaroj. Po, mëkatet tona do të kalojnë tjerë duke përplasur duke rritur nacionalizmin. Pra, ne ka fajin greke, ne ka fajin serbë. Po, në fakt fajin e kemi vetë, si sa ne. Atë tha dhe zonja Eleni. Dhe tani, problemi është që është ky, që në qoftë se ne nuk arrim dot të krijojmë vlera, kur flas kështu, duhet të më kuptoni shumë drejt që unë ta zëm të rri në pozicionin tuaj që unë jam një grek i keq për shqiptar. Jo. Pikës të gjyshë nga Tepelena më shkuen. Jo. Unë i kam Sergjishë di kam nga Tepelena. Dhe ashtu si jam unë në drog. Nuk të ngasmova se jo, më jo, jo, të them unë jam nga Himalaja. Foja a fote e ke nga Tepelena. Dhe barka ka dhe barka po nga... Ka dhe në Tepelena. Ka dhe barka, dhe në Tepelen, po nga Himara. Por edhe barka, po barka është shqip një emri. Barka është... Po dhe barka është shqip një emri. Barku është barka. Shqy që ne kemi tonin. Jo, jo, nuk është... E kemi djalin tonë. Nuk është ashtu. E kemi qua si diversant. Pra, atë që duhet të themë unë është... është dhe e dyta. Për sëri duke lidur me atë gjithë që... Duke mos patur... Nuk kanë me ne, s'kemi punë të retarë. Ne vetëm mbaroj kafeneja të drejta. Po. Po tani tani. E pashë, lexova për lajmi fundit. Tani? Pra, dhe kjo është kur nuk kemi mundësi për të krijuar faktori tjetër negativ, kur nuk kemi mundësi për të krijuar vlera për të dashmen dhe për të ardhmen, atëherë çfarë bëjmë? Gjejmë gjuhën më të volitshme për të referuar historisë, duke abuzuar në shërbim të nacionalizmit. Dhe pastaj krijojmë probleme dhe
Realiteti është kjo që jemi sot. Historia shërben për reciprocitet. Ose, më fal. Ose kalojmë në folklorizëm, ose kalojmë në një nacionalizëm i cili nuk mbështetet dy kurrë. Po kjo që fjalë kur thua kalojmë në folklorizëm. Kemi nacionalizëm. Në përgjithësi pra. Në përgjithësi. Në përgjithësi. Ka për folklorizëm është që folklorizëm është thua që Albania është një anë grek që flasin shqip. Më fal. Un kemi akademikët e Austrisë. Të cilët i kanë bërë disa herë kërkesë akademikëve tanë që të çmitizojnë historinë. Të kishin dëgjuar akademikët tanë, akademikët e Austrisë, albanologjia sot do të ishte në majat e shkencave. Pra, se nëse e kanë nxjerrë Shqipërinë, për vjetërsinë e tyre e kanë nxjerrë pikërisht ata që këta si referohen. Ta mbaroj, ta mbaroj. Ata kanë nxjerrë të tjera gjëra tani, është edhe problema e nuk. Pra them atë gjë. Do flasim me tani do merrem. Do vjen keq për mos më ndërprisin nga gjë, unë 2 minuta do flisja. Po. Ku e ke 2 minuta? Po, 20 minuta. Asoj duket se nuk është 2 minuta. Po. Pra, problemi shtrohet që çmendizimi i historisë do thotë jetërisht me këmbë në tokë, të shikosh realitetin ashtu siç e ke. Më jeleni. A e pra, jo vetëm ne. Tani nuk jemi në anë tjetër. Ne çmendizojmë për favorin e atyre, ndërsa apo jo. Zonja Gocaçi, nuk jemi në palën tjetër, jemi në palën këtu. Mirë, dakor. Dakor? Po. Hajde pra. Çfarë do të thonë çka kodi është, nuk kemi palën tjetër. Jo, Greqia mos ta çmitizojmë. Ne sa ne çmitizojmë. Ne jemi epirot, nuk ne kemi lir, nuk kemi kështu. Pra, nëse kjo intereson të tjerë prandaj. Shiko, në Greqi mos krijojmë nga tresa të tjera. Më fal. Po tash në Greqi ne kemi gjëra se kemi armanitë. Më fal. Ashtu si në çdo vend, Zoti Zhej Vajti mori intervistë të papajt që është ekstremi nacionalist i djathtë. E janë arvanit gjithë, edhe ata të saj. Shumica janë arvanit, edhe ata. Më jeti, dakord. Janë arvanitës, për nuk janë shqiptarë, pra. Po edhe të krisian gjithë që e kanë ato. Janë arvanitës, për nuk janë shqiptarë. Flasin arvanitës. Dakord, tani të kërën për shqiptarë. Oke, avokat. Do më lënë të mbarojnë. Unë jam me i shkatë të sota për të ndërrujë në gjithë moment dhe në gjithë fjallë. Kusë ta më të dhërës? Me vjen keqë. Po pra. Pra. Shumë paranoja dhe. Pra, them këtë gjithë që. Janë shqiptarë dhe. Në qoftë të se. Ku që thua janë shqiptarë dhe? Janë armanitës janë shqiptarë. Armanitës janë shqiptarë dhe. Ditjeve. Jo mërë, jo nuk janë shqiptarë. Kusë ta ka thëmë? Papu ta ka thëmë? Jo papu, po. Ja ke beta jo me ka thëmë. Asisi ka të një shqiptarë. Janë armanitës flasin edhe gjuhën. Armanitës e... Gjuhën e nënës ka shqipe dhe ato. Teknike në armanë shkolla të rrë. E disa ka vrarë kërë kontroni. Sa shqiptarë ka vrarë kërë kontroni që ishme Omer Brioni. Që këtu këtu? Këtu dëgjo. E disa shqiptarë ka vrarë kërë kontroni të Omer Brionit. E disa ka vrarë. Po lutë me disë shqiptarë shka qenë ati, se qa ka qenë. Muslimon të do, i futi kisha me Turku. Ata një pranoni, më falë. Po e pra, se fuqit e mbaj nga futë shqiptarë. Po e pra, se mund t'i vrisë të kolo kontroni ata. Po pra, më një të. Po e ja ishë të një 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 Unë në flasë për gjërat të tjera. Dhe, shmitizoni historinë. Ta shmitizoj Greqia, se ne kemi farë akademik. Jo, nuk është ta shmitizoni historinë. Ta shmitizoni historinë. Ta shmitizoni, të shmitizoni historinë në shërbim të shmitizoni. Shmitizoni Sazan, shumë shpejt. Dhe, të mbaroj, të mbaroj. Të mbaroj, unë kam faj? Jo, po. Vendos regull në studi. Nuk e vendos atë regull. A, nuk e vendos të dëpsia të në. Pra, dhe në rastin e Greqisë, unë mendoj se bëhet një gabim shumë i madh. Të gjithë, kur ndodhi kriza e madhe e Greqisë dhe bëi gati për të dalë nga Bashkimi Evropian, të gjitha shtetet dhe popujt të Evropës ju referuan pikërisht Greqisë si mema e kulturës. E, po s'është ashtu. Dhe, më fal, më fal. Dhe i vetmi, domethënë, jo popull shqiptar, dua ta ndaj këtë gjë, populli shqiptar ka mendim krejt tjetër, por strukturat e caktuara në politikë bërje dhe në opinion bërje në Shqipëri, e shikojnë Greqinë, vendi ta shikojnë si vendin më mik që mund të mbështetet dhe protestojnë përpara. Greqia nuk e shikon Shqipërinë, është kundërta. Se Greqia vetë është themeluar antikitet nga Pellas dhe nga Ilir, është detrimi Pellas dhe Ilir. Mbarova dhe them që kërkuar që e ka fajin shqiptarët këtu. Edhe unë tani, si e pasi e fajin në mos? Përse? Ne po subën Greqinë tani.
Pa fare. Nuk thash, më falni, më vjen keq. Thash, struktura të moderatorëve më. Më fal, thash struktura të caktuara politikë bërëse dhe opinion bërëse. Ku janë? Ani, nëse ti tani apo do merresh me me DJ, nëse ti tani kruan kokën s'kan faj. Jo, jo, unë kruaj kokën se tani ti thua ne kemi qenë. Ne kemi qenë hallë të kam që nuk ka shqiptarë. Dhe pa akuzoj një tjetër përshkrim të thua. Pra, ishim neve në qofse, më fal, në qofse, në qofse se është atë historike komplet, unë tash brenda një ashtu në brenda një konteksti dhe shumë të caktuar. Në qofse ju do ta keni ndërprerëni atë, po jo, është antihistoricizëm sapo e the, por nuk kanë si. Ne ftuar i respektuar, nuk kanë. Hajde më do vazhdojmë ne tani në rast të konteksti tani me gjithë çata. Në rast se nuk do të ishte kështu, atëre populli grek nuk do të priste 1 milion shqiptarësh në Greqi të trajtohen. Ne jemi populli grek. Okej, tura, pilota më njëherë. Zotri, problemi historik është tregoj shumë mirë historiana. Problemi historik këtu do vendoset gjendja. Territoret shqiptare janë të pushtuar. Bek, nuk ka njerëz që sa diet di gjithë bota. Po ja kanë dhënë fuqitë mba. Shqiptarët nuk kanë asnjë drejt. 4 milion shqiptarë nuk janë lejuar të flasin shqip në Greqi. Turp i madh. Ka kish që thot nxjerr një gjuhë të mallkuar? O, a mund të jetë? Më fal tani. Ah, po shoh atë ta, do flas mos të bëj njëri. Po, do të do të shoh atë. Iko deri jashtë. Je në një shqiptar këtu, do të do të dua unë, jo kur të sa. Je në shqiptar këtu. Po dhe çe po sa jam shqiptar. E pra shikon. Po të dora. E shikon si e nxjerr kokën. Po, e shikon si e nxjerr kokën. Je në shqiptar këtu, ai thotë të qapën deri. Atëherë pse më thënë ti po jam në Shqipëri? Jam në departamentin e Tiranës. Hajde bra. Donë të mua drejtë të shqiptarëve edhe një herë. Jan 4 milion shqiptarë të shkruar në Greqi, nuk janë lejuar të flasin shqip. Nuk ka mentor minoritet grek këtu. Janë një 30.000 veta që janë kolokisje, që thonë këta. Ore... Ju lutëm dhe njerë. Ore ti, o zëtë gjej, më frinë keqë. Ose e ndalon, këtë më fyej në pikpani në komentare, ose u qova dhe ika. Një ka fyej qapë. Për jo me një në një gjerë qasë. Dako, o zëtë gjej, e shtaraj dytë, këtë du ti të reqja për një tonë. A ti të reqji në rastë të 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 ose të lejoj të flasim në mënyrë të kultivuar dhe të mbështetet në histori ose mbi më histori tani ku jemi në simpozium. E pra, nuk jemi në simpozium. Dhe ti the gjëra që nuk di kërkoj ti të mbështes. Nuk është lejuar. Po ja këtë Tarvanita se për shkak. Po pra kjo është një realitet. Po tani ti thua se të flasim shqip po nuk janë shqiptar. Jo, nuk flasim shqip. Flasim ta lëm për atë të drejtën tënde. Si lejon ti atë të ndryhi mua? U po si morë. Po ti drejton. Po si orë. Të thyej qafën edhe një herë. Problem ndonjë. Është Shqipëri këtu. Këtu jemi. Mora ç'është ky muhabet do ti? Shqipëri jashtë nuk i nxejmë. O zoti xhej, më vjen keq. Ja nuk i nxejmë kur thot. E pra, ja, të lutem, ja, po zonë. Po jam me Shqipëri tani. Bëni kokë. Po jam me Shqipëri tani. Më më thret këtu dhe më bëj njerëz të cilët nuk pëshojnë as 2 gram. Po, po. E po si tani. Do si tani. Do të bëj politikë. E gara thë çaf. Bëj politikë. Hajde, vazhdojmë. Çaf, çaf do të thësh ti po, po vënë çaf dhe popull shtat. Po, po, do marr pa më. Hajde. Hajde tani, o palëo. I hallë sopër. E more supën, ik, hajt. Tani jemi supën e fitove. Tani vazhdojmë lojnë. Pa këta vim për supë, tumim, si të mua këta këto të shqitori tani. Lutëm. Le, bëllon në gjithë tani. Lutëm. A e në lemë të fëtojmë. Greqia ka qënë një shtetë. Êshtë një shtetë me shqiptarë. Nuk lejon gjuhën shqipe. E ka konsideruar të malkuar. Ku ka krish kristjane që thot gjuhë e malkuar? Do më thënë si janë kristjanë. Ku ka krisht që të thotë malkon gjuhën? Pra, ata nuk janë në të fërë, dhe kanë këtu një 30.000 vete, dhe thonë gënë duham gjuhën tonë, në këtë dërtejtë të tonë, cilë drejta kanë këta? Të gjitha jo kanë dhënë. A do vi koha që do t'i marrin shqiptarë të drejtët, apo s'do t'i marrin, dhe do t'a shikojnë. Unë dhejnë s'do do t'i marrin. Pa tjetë i do t'i marrin. Do t'i marrin të drejtët, qitë gjitha. Pse? Është situata pan shqiptare. Është ajo që tha historiani. Çarka, ka një interes që do që mos jetë as slav as grek, ku të mbështetet politika perëndimore. Nuk është edhe, është politika austro-hungareze. 100 vjeçare. Është politika austro-hungareze. Të gjithë kanë kaluar në politikën austro-hungareze. Duhet të kemi parasysh një gjë, teorisjenët anglez e kanë konsideruar dhe është e njohur sot që prishja e austro-hungarisë dhe krijimi i Jugosllavisë është defekt i politikës anglosaksone. Dhe ata kuptohet me këtë. Këto të dyja na ka shkatruar ne. Këto të dyja na ka shkatruar formimi i Jugosllavisë
dhe krimi dhe shkatrimi i Austro-Hungarisë. Atëre, për faktin që jemi të politika Austro-Hungareze, duhet të nxjerrim një klasë politike e cila të kuptojë historinë, të di rrjedhën historike të këtij vendi, të di interesin kombëtar, do ta bëjmë apo nuk do ta bëjmë ajo varet nga shqiptarët. Por të paktën sot ka një sot në të gjithë botën perëndimit, në gjithë perëndimin ka që katedra të mëdha të universiteteve po merren seriozisht me historinë e Shqipërisë. Ashtë qove, me historinë e gjuhës dhe me historinë normale të Shqipërisë. Kjo është më vërin tonë. Ne nuk kemi historial, edhe të që kemi të trembur, mua më habiti kjo zonja, të mbrejtë, nuk e dinja që kishtë edhe në Shqipëri të tilë, për shaj që më mirë atere, mund të ketë dhe tjerë, për problemi që ndronë, që në këtë, në gjithë kjo gjëndje e ndërë sot në Balkan, është se janë kundër Shqiptarëve. Pse doni të tregojni, të skuptoni, bëni sikur skuptoni. E gjithë konflikti, inër konflikti i brendshëm sot në Balkan, është se po përkrahen Shqiptarët. S'ku ka në një konflikt tjetër me preshtin të zonave të gjepave shqiptare askund. Do filloj problemi qam, pa tjetër, do apo s'do kjo kushe pëtë, një karbonarat i rëndot. Do filloj apo nuk do filloj problemi qam, unë të them do filloj. Mbari më. E dini ju që po të frisje për Kosovën këtu në Shqipëri të pushonin nga puna? More tani në bas luftës, në bas rënjës komunizmit. Të qeverit shqiptare, kryeministat shqiptare, deri në 2008, 2006, po të përmend një rrugë në kombit, hikja si ministrë. Ikë pjoti ministrë. E përmend një ndotë, sa përmend një ndotë. Pra, problemi e Shqipëria ka pasu problemet shumë të mëma të brëndshme. Por, fakti që fuqit e mëdha kanë kaluar të politika Austro-Hungareze, është fatin në. Pse do mërzit e mine, unë abitëm, lëtë i gjepë të qëpë. Nuk sa ja, falë, atë, unë do kalujë publicitet, po për para, duhet bërë pak qëndrimin tim, mërë dhe shumë kejtë për këtë incident avokat. Po jo, si tashtë asë gjë, unë tashtë, ju shkipës ka, ju shkipën 4.000 shqiptarë. Ka i problem, ka i problem, më falë. Kje në shpinë të dhe se, më falë, më falë. Janë arbanitë të sëtë shqiptarë, kë dhe e pranon t'i këtu. Mu t'i thua që është nonsens. Dhe e pranon t'i këtu, jemi Shqipëri. Mu t'i thua që është nonsens, për do t'a fyrësht. Ore, zotri, që t'a fyrë do qëtë të jashtë. Nuk vjen jashtë, më falë. Të lutëm dhe njerë. Shiko. Zotri, ti e në shpinë tënde në Shqipëri, po kjo emision është i imi, nuk mund të anëgjerës tjetër njashtë. Dale, mërë, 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 dhe e në në zbutë. Po jo, jo, nuk është puna të. Je intelektual shqiptar. Komprometon tezat e tua duke vepruar me në këtë mënyrë. Në qofë se ne jemi populli vjetër fisnik, ne jemi mikpritës, jemi respektuar. Jo, pa danis, nuk përzije tjetër nga sute. Êshtë ga bitë e fyëve. E fyëve, avokat. Qarë i fyëve, avokat? Publicitet. Ok. O, e fyëve. Ok, shumë mirë. Ate, për sëri, debati shumë i madhë, debati shumë i madhë. Gjithësësi, unë duhet ashtë për dhe njërë keqarën time për largimin e Bargës, e panelot, kërkojnë djesë panelot, po debati është i nëzetë, kërë është balkanizim, praktikisht në këtë studio demonstruam që Balkani është i zjartë akoma, nuk është një magëm e ftohur, pra të manë, se thosh, mungese zgjidhës probleme në thellësi, me sa duke të jepë vazhdimisht një situatë tërmetesh emocionale të forta. Ate, ky është, do në janë 10-15 minutë e fundit, të dohet bëllim pëtëm një analizë të shpejt telegrafike, minuat e cinë shumë shpejt, se zanë. Ate, për të mbyllur është konkluzion e otë. Për të mbyllur është që, mua, në fakt, unë do të dëshiroja ta kishim zotin Barka, sepse të ashtë i edhe mungojnë edhe të mungojnë edhe fjallet që mund t'i gjesh kura i nuk është prezent. Që që edhe që është edhe mik në këtë vend, ose është, le temi, stranger, pak i uaj në këtë vend. Po në fakt, vetë tha që... Sështi uaj, e ndjetë autokton. O nga i marra, o nga te pëzua ta mbaj shumë në për disa... Nuk anëse, nuk anëse. Po ka i koncepti që unë e gjova dhe në televizion, sa po erda, që pra duhet vendosin ca norma, ose janë ca të vërteta absolute, që arvanitasit
janë apo janë gjithë shqiptar, nuk janë shqiptar, kjo është edhe pak kështu. Po më ta lëm nonsensin brenda asaj që thot ai. Jo me një fjalë, jo me një. Po jo, po jo ta përzëm, jo ta fyer. Jo, po jo, me të fyer në logjikë. Po mund të jetë në logjikë avokat, po jo në personale. Jo, nuk e kam. Ora, jeni vetë as jeni vetë. Ju s'marrni me drejtat e tua, mor të shkret derzesa po në zonë. Nuk e kam. Jam i zonë shtëpis. Jam hanxhiu pra, jam hanxhiu. Po hanxhiu, po. Historia është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë pra. Që historikisht që nga koha e viteve para Krishtit, edhe historikisht gjithë mesjeta e ershme, e mesme e vonshme, Egjeu ka qenë Pelazg e Pirat. Prandaj quhen të mbretërit e detit. Prandaj edhe thash 1830-ën deri para 30 vjetë fitë shqip në Specia në Ida ku 12 kryeministat nga 1830 deri në 1924, që 12 kryeministat ishin arvanitas nga Specia. Jam dakord, jam dakord. Do bëjmë emisione të tjera se ndjej boshllok. Okej, jo ta them. Boshllok në informim, jo si gjë. Ndjej boshllok në informim në këtë temë. Bollu morëm me humoret e politikës ditës. Dakord, pa vetëm bëj një pyetje direkte. Vetëm mos po shkojmë drejt po themi politikës së mohimit krejtësisht të tjerëve ashtu siç na kanë mohuar ne. Kujdes. Sepse duke vendosur drejtsinë tonë vend, mund ta vëmë drejtsinë tonë në vend duke krijuar një padrejtësi këtyre, se po po atëra po shiko apo se po mohojnë pak si shumë. Nuk po them. Unë mendoj se realizmi nuk është më. Unë mendoj se po ka shumë frikë të realizmit. Unë mund kaloj ashtu shpejt në temën tjetër që për cilën kam marrë. Po, demokracisë, realizmi nuk është mohim, është realitet. Është realitet. Po mohojnë historianët grekë. Afirmohen, në marrë zotë nderuar, zotë unë na bitem me ju. Una nuk e njohim prandaj. Nuk njihni historinë e Shqipërisë. Është vendi më i masakruar, popullsia më e masakruar. Dale, mbaro. Më shumë se hebrejt. Dakor. Por ne nuk dimë ta tregojmë. Dhe kush na ka? Atë njësoj, të lutem, nuk ka rëndësi fare. Atëre, ka një moment të caktuar që ka crescendo, ju jeni mërzitur. Kush tha? Po sa shon për ty se të nuk po them sa mërzitur, po. Janë mërzitur kësaj politike e gjithë, nuk e do. A kuptoni as e kuptoni? Njerëzit janë në hall ekonomik. Kancelaria gjermane ka ngrir 5 miliardë gjysmë euro. Por ti puru këtu i ka thënë ikni se s'ja u jap. Këta rrin këtu dhe njerëzit janë në qendrat tonë ekonomike, sa janë maskarej. Pse rrin? Nuk i duan. I ka kapur reforma gjithë. Jo, garantoj unë, këtu do jemi. Nuk shpëton njerin nga reforma. Është reformë e madhe për të kthyer moralitetin në shoqërinë shqiptare. Ne vetë nuk e bëm dot. Në kësaj do ta çojmë deri në fund, do kthejmë moralitetin, atëherë do shikoni dhe historian, edhe njerëz të shqiptar që do shiron. Lutem, edhe kanë të një njerëz katundar atë një moment, ka bën historinë që ai nuk e di fjalën historisë do të thotë. Ja, thua. Para mos ta gjej këto. Nisë ka vetëm një gjë të vogël. Atë, nëse keni parë, ne kanë shfaqur një numër për herë të parë në këtë sezon 3. Si që ishtë dhe unë në trusin e debati dhe të emision rikëfimit në këti sezoni harova ta përbëndë fëllim, 069-20-0031. Jepni mesajët tuaja, jepni mesajët tuaja, të cilat do të dekriptohen dhe ato që të nga duke më interesante, do përbëjnë bazën e emisioneve tashme, por kujdes, edhe denoncime, edhe mendime e opinionet tua, të cilat do të bëjmë publike dhe do të ketë vëmëndin e redaksisë e emisionit 364. Sazan, për ta mbëllu, të luga. Po, jo, po, jepi. Jo, një minutë, guri, kur vete në Itali, që të thonë të? Shqiptar? Albanes, të thonë. Albanese e dhëtë? Kur vete në Amerikë, që të thonë t'i ma? Ishe ambasador? Po, Albanese. Albanese e Arbanitas. Qa është, Arbëria, qa? Shishke, kuptoni dhe t'je mama t'je? Me lejë, si t'je avokat. Shishke, t'je avokat. Ore, zëtri, nuk mund të fyë është i dignitetin komptar t'anin. Që duhet mua se që nga i minoritar. Nuk është përbërë, është që është përplasë i desh, jo individus. Jo dhe njerë, të lutë. Tha hapur, që ja dhe njerë. Po më se a bëjmë gjyqin në mungjes tani. E ma që gjyqë të ti përshatit tani. Po më se a bëjmë gjyqin në mungjes tani. Dikjo këto tani. Më vjen shumë keq. Po mi pa mi ha. Po mi smua ka lezet, po jo. Në Itali të thoshin albanez apo të thoshin shqiptar? Ku di shqiptar? Përgjigjja është në kuptuar tani. Po tani të lutem. Dakor. Si do na fyre në dignitetin kombëtar? Mi pa mi, ai kishte ide të vetë ata i thotë. Mund mos jemi dakord. Ai nuk e ka atë ide, ai nuk e di kësaj është e vërtetë. Ai është drejdhia e kishës greke.
Dakor. Megjithatë ai duhet gjallë mendimi kundër siç e dëgjojmë edhe neve. Dhe ai tha nuk do të dëgjojë, e dëgjoj para ajo. Ne se vetë debatuam shumë mirë. Se ça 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 bëri para. Jo, iku tha se nuk do të dëgjoj të tilla gjë. Ku e tha? E bëri ai bëri edhe atë. Ça ku e tha? Ku e tha më lenin? Ku e tha? Ku e tha? Ça tha? Ça nuk dëgjonte dot? Nuk don dot ato tezat që thoshte zoti. Cila teza? Ai dëgjon ka 4 milionë arvanik. Sa ti u shqetësua? Ai aty u shqetësua, por mua janë 6 milionë fakt. Dakor. Okej. Ja ula unë që ta mbaj. Zoti avokat, ne kemi shumë nevojë edhe të dëgjojmë një tjetër, po edhe të respektojmë tjerë. Po. Në vitin 1054, kur ngjitja e parë kundrejt Konstantinopolis ose ortodoksisë së kohës. Po flas për librin më. Po po po. Po shefi detar. Kalove, kalove në historicizëm. Po ti ishte më rëndësishme se sa. Më iku mua. Po jo ti. Mua më erdhi më. Po tëra them gjë. Ka ardhur më sa sa se ti po ti. Po të thira për librin tani. Të thira për librin më, po 1054. I thon 1000 vjet përpara më zot. Po prindo do vike biseda më. 1054, ma 4 emër këndër. Po 4 kisha mbaruar. Po ashtu bjej prap, ha. Dakor, cilë prap në po. Një Shqipëria e mesme, thati krishterë ortodoks të quajtur Alban, që ishte një fis i Ilirëve, që kur u zhduk komplet shteti i Ilirë, mbizotroi një fis që quheshin Alban, 1054. Ndërtua një shtet dhe princa është arbror deri në 1479. Ndërkohë ky shtet Alban që erdhi nga ky fis Alban, që ishte Albanopërsi, edhe kur thot Plutarku në 150-60 që gjithë Shqipëria e Durrësit dhe Krujës bërë nga Alban, thoshte ai, prandaj të thot ai kur vetëm në Amerikën e Itali quhesh Alban, se që kanë Plutarku pra. Thot një fshat, një i rënuar thot, po që kujton qytet i lëzuar, pra Alban ishin edhe 710 para Krisht. Po ishte edhe një fis la pehat kohën e Akilit. Të bëdim pyetje Tiberadës, si quaj po si quaj Anglia, provinca provinca Anglisë, ha? Albion dhe Albania shoj. Albion dhe Albania. Albion, bukur. Ça ça legjone ishin aty? Ato të të Çezarit. Ishin lirë. Po, po. Në Albania s'ka. Pyet thot, po bëllon tani, pa bën se kuiz po e them don. Ide e lumi Elba, Elba. Elena, lutem, o Elena. Një inxhinier që bën fillim mendime dhe përfundim dhe unë po. Jo, po tani inxhinier, ti do flas për gjeologjin tani, jo për historinë. Mendime për çfarë flas? Ti të libat. Unë do ftova për një temp, ti më the për një temp. Tere kur isha inxhinier, pse fore si histori antike, libat e mi historik. Ka ardhur, ka kumtuar atje. Ka lënë në ambil atje. Ka fort ai çare kore. Pa fort pa pushim. Po pra, atë flas historian se nuk jam dot inxhinier. Po pra, ky Albani. Ky Albani 1347, 90 mbretëri të Car Dushanit, shkuan 200 mijë veta, shkuan Moret. Dhe aty e gjetën Pellazgët dhe Egjeu, 200 mijë veta dhe flisin shqip, gjetën njerëzit që u pritën si populli kosovar, fal, kuksian priti kosovar. Dhe kur 1479 shkuan dhe 200 mijë të tjerë përsëri në, që pritën përsëri si vëllezër, si miqë, sepse ishin të njëjtë popull, i njëjti fis dhe i njëjta gjuhë. Dhe gjithta që erdhën dhe quheshin arbresh, dhe vetmi person që ka zbuluar të terën është Reinholdi, këshilltari i Otos, po që ka përkthyer i malli Adrian Klos. Dhe gjithë arbresh që quheshin nga 1400, 1500, 1800, 1820 u kthyer në Arbanitas. Sepse i tha Viktori Gojë dhe Gedja që ju nuk keni lidhje me shqiptarët, që 1830 për të ndarë pikërisht trofenë e luftës, që të thuashin shqiptarë dhe krishterë. Viktori Gojë pra, tani çfarë lidhje ka? Po pra, ka lidhje sepse Franca dhe Gjermania kërkonin rend të dy popujve të tyre. Dhe popujt e Itali dhe populli grek, dhe populli grek do të thoshte që janë ata grekër stënipët e Akilit, ndërkohë stënipët e Akilit ishin pikërisht ata shqiptarë krishterë dhe shqiptarë musliman. Pra, deri atko që është në arbresh dhe u quatën Arbanita, pra gjua Shqipe ka rjedhur 90.000 vjetë për para Krishtit, në vitet e luzimit Helen, Ilir dhe Latin, dhe erdi në basë kohën e mesjetës, erdi në të thash 327, 90 mbretëroi Car Dushani, që i dishte ortodoksi. O, kur putesh në kishtë ai, do dalësh serb ose grek, se ndryshe digjesh e në faqe. Dhe këta, nga kjo dojë djekje, o bëzhdanje, që është e lojë procesi djekjes, ta shkuan në More. Pas e nga More, a shkuan që bën pjasa greke në Romë, në Italia të vjetë. Dhe jashtë kosë, po. Po, ndë, atëre, bim ke, që është për të, edhe për, sepse shqiptarët vinë shumë pak. I shumë pak, për isë. Ajo që mitologia, o turi, do i në vërtetje? Unë kam 24 vjetë që mere me historiti. E ti pra, dhe kur i të tjerëve, diçka, vlerë e shqiptarëve, ora nuk të beson, jo ai qytetari i thjeshtë. Po të marrë për punë. Po problemi është, marrë për folklorizë për punë. Dakor. Nuk beson ai qytetari i thjeshtë. Jam në limitin e kohës, s'ka më kohë tani. Mirë, rregull. Nuk kam. Atëherë bim ke marrveshja det. Unë do t'i bëja thirrje të mëdhenjve si zotit ose profesorit Pullum Gjufi, Xenofon Kristafit dhe gjithë forumeve shkencore. Do t'i bëja thirrje Aulon Bekalas,
qytetari më i përpjekur, që ka ditur të organizojë jo pak, po 27 protesta në 27 qytete. Që ardhur momenti dhe koha që ne të kërkojmë transparencën e durë. Mysim Pashit në Amerika, kudo që jetë, apo kryeadmiralit Vladimir Beja, apo kolonelit Mysim Pasha, të gjithë ne duhet të jemi në një lloj vëmendje ku kush janë ta 12 persona të komisionit që në fakt vendosin 2-3 veta, ministri i jashtëm, drejtori i kabinetit, e në një tjetër, në një mesazh në një tjetër, të cilët firmosen nga 12 veta, dhe fati i Shqiptir, i Shqipëris, apo fati i detit, me regullat, me perpendikularet, me mesoret, me zonat abuzive që kërkon të bëj, që në parla greke, në bënë atë loj referendumi, që shkonin në Europë, pranoni planin tim që kam bërë që 2008, 2009, 2013, edhe sot 2018, prandaj ne jemi në rregullat të pabarabarta, ku pjesa shkencore shqiptare, i thashë emrat, pjesa teknike shqiptare, qoftë geolog, geograf, geomorfolog, historian, sepse ku fitë më ti, zonja Elen, apo ju zotë avokat, ku nuk ndajen dot me mesore, me barazi, ndajen pasaj me drejtësi, ndajen me etikë, dhe rrethana dhe çanta që quajnë pikërisht ai un losi është ndarja me rrethana specifike që është historia. Që është historia. Ta mbyllim mirë, jo do të thënë gjë. E dëgjove atë si fjo shqiptarë në Shqipëri. Jo, lutem. Po ja përgjigja unë. Po dalë marr se ta kam këtu. Po ti ishte në një vend tjetër europian, atje i kishte 400 minimum 400 edhe kishën bër blit tani. Kush të lë ashtu ti të fyesh dinjitetin kombëtar. Po ka gjetur në Shqipëri ai. Ai ki flet ashtu. Po shtretë e dignitet, pa ikme në fyrejt e dignitetin në jemë në vetë në Europian. Unë betë 3.000 veta, një minuta, guri, një minutë, të rrimë 2.000 veta atje të bëjmë bli minimumi 2.000 veta. Këtë këtë atë kë, je Arvanita dhe mos je Shqiptar. A kuptonë në rjeve? Të mërë të leke më thamë shumë. Po se pranoja i me fund. E, po ishtë dopsi e jone. Ari, jemi realist në... Pranoja që ishtë dopsi e jone, dela i bredh rrugës të një atje. Avokat, jo, të një... Shë e një ingjinerë, të pësënë ti tota me historinë dhe. Si dhe ka mund dani, ore dani, s'ka një dhe kjo fare me këtë. Nuk të thash këtë, thash në oficje për shrejt fitetar. Po, pa të thash që e fitetar. Ma the. Thash që është një pak, ku në thonë dy gjera. Votoni planin tonë, votoni harta tona, ku me metoda të ndryshme, neve në japi metodën e kepeve, për vete marri metodën e ishove, ku është 22 dhe fiton zonë ekskluzive, bi një ishove. Me i fjallë shqip që ta kuptojnë gjithë, gabitje, si bje? Po më grabitje. Gabit, regu. Gabitje e modeluar në kovare. Ambasador, ambasador, jemi në bjullje. Unë jam dakor që shekulli 21 është shekulli shqiptarve. Por dyshoj që më tepër kemi protagonizëm të isa liderëve lokalë, se sa kemi një vëmëndje të fuqive të mëdha. Për momentin, duat të them, kemi deklaratën në Reuters të Vučićit, edhe thot, kam insistuar të liderat shqiptar, që më mirë të bëjmë një zgjidhje vetë neve, se sa të vi zgjidhja imponuar nga jashtë. Kjo është shumë e rëndë. Në më thënë, unë binde për atë që tha avukati, që këta liderat shqiptar fatkesish duan destabilizimin edhe shumë lëvizjet të tyre të regonë që për agendat e tyre personale politike arinë që të bëjnë edhe provokimet të tila që mund të kenë një kosto. Do me thënë, dëshërojmë të jetë një zgjidhje për shqiptarët, mendoj që është një lëvizje e brëndshme, një protagonizëm i tyre për agendat politike. Tani, shpresojmë që këj moment të jetë më vonë. Po tani nuk e shikoj një moment tjetë. Dhe unë do të thoja këtë që absolutisht pa miratimin Amerikan, politika shqiptare nuk du të bëjë absolutisht asgjë. Ishte Amerika që ngriti NATO që bëri atë shtetë që është sot, dhe shteti nuk e bëri që politikanët shqiptarë të bëjnë që duen me të, të japin teritore si duen, po e ka bërë për shqiptarët dhe absolutisht asnjë vendim politik të jashme, mendoj unë, si në Shqipëri dhe në Kosovë, ka që rëndësishëm si që janë punë e kufive, nuk duhet meret pa miratimin si të është një aleati strategjik, historik si që është aleati Amerikan. Dhe klasa politike e ka frik aleatin Amerikan, sepse klasa politike nuk gjenë aty atë mbështeti që do donë dhe gjente, përshkak sepse aleati Amerikan nuk miraton dhe nuk pranon mënyrës si është qeverisur dhe Kosova këto vitet e fundit, dhe për këta arsye, klasa politike për interesat e sajtë ngushta dhe për të mbajtë pushtetin, bën manovra me fqinjit nga më të ndryshmet dhe të cilat janë të hapur asot, po mendoj që pa miratimin e fuqive të mëdha nuk është e letë me ndryshu kufit. Oke, unë falenderoj. Falenderoj, zotin Gjela, zotin Kocaqi, zotin Lesho. Jo, dhe atë nuk e thashë fjalën e fundit.
Dhe zoti Buriqi thotë fjalën e fundit. 325, në këto teatri, Heci, Balbona, janë gjëra që një ditë ndërtimet e larta, edhe mund të rikuperohen një ditë. Ndërsa Kufiri, nuk rikuperohet kurrë. Prandaj është kohë, 325 çfarë? 325 km katror që humbasin. Humbasin. Po priti, shumëzohet për hapësirën ajrore, shumëzohet edhe për hapësirën nëndetare, pra i thonë 1100 dhe 200 km katror. Ajë që bëja 28.000, të humbasësh 1100 është ja zakonisht janë. Prandaj bëjtire gjithë këto që përmenda, s'ka nevojë të përmend për herë dytë, tashi do të bëjmë një forum mendimi për treguar që dim, dignitet, justice and proud. Tre këto gjëra duhet të lokalizojmë dhe duhet të punojmë. Si jemi të zonë, ta qojnë gjukatë ndërkombëtare. Dakor. Edhe mos ta qojnë, mos ta bëjmë vetë. E di që kjo është një temë që mund të rrim, kur më pyetën fillim kur mbaron emisioni, thash që në fakt emisioni vazhdon, vazhdon këtë diskutimin e atyre që na ndjekin. Unë praktikisht marr gjithmonë një minutë në mbylljet e emisionit, sa radha nuk po e marr, por do doja t'ju propozoja mos largoheshit të dëgjonit një analist, një amerikan shumë të mençur, i cili është kolumnisti Washington Times, dhe që bën një analizë të Ballkanit, që rrëfen një njohje shumë të thellë të kësaj zone, apo të gadishullit të Ilirik, si tha Eleni me avokadin, ku praktikisht sheh për plasjen e vijave të ndryshme të forcës në Ballkan. Pra, ende është aktuale dilema nëse Ballkani është duke u ballkanizuar, apo duke u europianizuar. Nga unë Artuzhej, miru pafshim të jetën ashme në orë 21. Njoftimi kove të fundit në Ballkan risolli edhe njëherë në vëmendje fuqishëm rëndësinë e këtij rajoni për politikbërësit e SBA-s dhe perëndimit. Ballkani është i zhytur në histori, e më shumë sot, në mes të lojës së madhe gjeopolitike, ne po e ignorojmë këtë rajon, duke vënë në rrezik veten. Shumica e votuesve të mirë informuar janë të vetëdijshëm për luftrat destabilizuese të Ballkanit të fundshekullit të 20 dhe, me siguri, janë të vetëdijshëm për shkëndijen e cila filloi luftën e parë botërore, kur duka Franz Ferdinand u vra në Sarajevo, Serbi, teksa u hiqte fuqitë e mëdha për të filluar luftën që do t'ju jepte fund të gjitha luftrave. Sot rajoni po zjen përsëri nga pakënaqësit me fuqitë e mëdha të vjetra dhe të reja që kërkojnë të zgjerojnë ndikimin e tyre, duke rrezikuar perëndimin. Ndikimi më i dukshëm dhe i nënvlerësuar në Ballkanin perëndimor është Turqia, ku presidenti Recep Tayyip Erdogan po promovon një rol më të madh të Islamit në politikë dhe shoqëri në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Bosnjë. Udhimi im i fundit në Shqipëri ishte në vitin 2014, ku vështirë se shikoje ndonjë dëshmi të ndikimit fetar në këtë vend historikisht laik. Sot është e vështirë të mos shikosh gratë e mbuluara në rrugë dhe xhamit e reja që po ndërtohen në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranë. Me administratën e Trump në konflikt me qeverinë e Erdogan për arsye të shumta, duke përfshirë arrestimin e pastorit amerikan dhe blerjen e planifikuar të sistemeve raketore ruse nga Turqia, është vënë në dyshim stabiliteti i pjesës jugore të NATO-s. Nga perspektiva strategjike, kjo e bën Ballkanin edhe më të rëndësishëm. Zoti Erdogan po ndez kujtime të vjetra të konflikteve etnike dhe fetare që datojnë nga koha e Perandorisë Osmane, pasi ai e promovon veten si një mbrojtës i muslimanëve në rajon. NATO po injekton aktualisht disa fonde për rinovimin e një baze ajrore shqiptare, në mënyrë që të përmbush standardet e ndërveprimit të aleancës, ndërkohë që përshtatet me anëtarë të rinj. Sa për NATO-n, aleanca dal nga dal po merr në mbrojtje pothuajse pjesën më të madhe të rajonit, sipër NATO Moskës, që ka punuar pa u lodhur për ta ndalur këtë gjë. Serbia është vendosmërisht në kampin rus dhe një aleat afatgjat. Bombardimi i forcave serbe nga NATO në vitet 90 është ende i freskët në kujtesën e zyrtarëve rus dhe qytetarëve të zakonshëm gjithashtu. Kina ka bërë disa përpjekje për të zgjeruar ndikimin e saj me ofertat tipike të Pekinit nëpërmjet financimit të infrastrukturës, së bashku me listën e gjatë të kushteve që i bashkëngjiten këtyre marrëveshjeve si pjesë e iniciativës së tyre të quajtur Belt and Road Initiative.
Nga ana e tij, Bashkimi Evropian vazhdon të mbajë të lidhur Shqipërinë dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, me premtimin se një ditë do të ndërsohen, edhe pse korrupsioni është ende mbi zotrues në Tiranë dhe Shkup, që ka të ngjarë të pengojë antarësimin e tyre në BE, tani për tani. Ndoshta situata më shqetësuese në Ballkan për momentin është abdikimi i administratës Trump nga diplomacia në rajon në favor të filantropistit liberal, miliarder George Soros, si dhe djalit dhe emisarit të ri, Alex, në përpjekjen e tyre për të krijuar një zonë të përbashkët ekonomike pa kufi, të ngjashme me Jugosllavinë. Alex Soros është takuar me qeveritë e Serbisë, Shqipërisë dhe Kosovës, të paktën 9 herë gjatë muajve të fundit. Fotot e tij me kryetarët e shteteve të Ballkanit janë shfaqur në të gjitha faqet e tij në media sociale. Qëllimi duket të jetë një marrëveshje midis Serbisë dhe Kosovës për të shkëmbyer territore, për njohjen afatgjatë dhe bashkëjetesën paqësore. Rreziku i këtij mendimi është se shumica e analistëve evropian mbeten shumë të shqetësuar për faktin se Kosova po detyrohet të heqë dorë nga territori, veprim i cili paralajmëron për rrezikun e nxitjes së konflikteve të vjetra etnike. Kancelaria Gjermane, Angela Merkel dhe udhëheqësit e tjerë evropian janë kundër kësaj ideje, por Sorosianët vazhdojnë të avancojnë këtë ide, duke vepruar njësoj si me krizën e migrantëve në Evropë, pa u shqetësuar për pasojat. Ndoshta më alarmuese është se stafi diplomatik amerikan në rajon po shpërfill në mënyrë aktive agjendën e presidentit Trump me zyrtarët e mbetur nga koha e Obamës, të cilët ndjekin politika që nuk përfaqësojnë interesat e vërteta të Amerikës. Këshilltari për sigurinë kombëtare John Bolton ka habitur të gjithë duke pohuar se shtëpia e bardhë nuk ka probleme me qeveritë e Ballkanit që arrin marrëveshje midis tyre mbi shkëmbimet e tokës dhe çështje territoriale. Nëse kemi mësuar ndonjë gjë gjatë shekullit të kaluar, është se ky rajon i botës ka nevojë për angazhim aktiv perëndimor për të parandaluar atë që mund të quhet riballkanizimi i Ballkanit, një politikë që historia ka treguar vazhdimisht që çon në konflikte dhe vdekje. Qëndrimi kontradiktor i administratës Trump kundrejt agjendës së Sorosit nuk do të përfundojë mirë.